Kosova, Maqedonia, kudo ku ka shqiptar me pak fjalë. Faleminderit të gjithëve që jeni sonte me ne. Do të jemi së bashku në një maraton të gjatë emocionesh, sepse e tillë do të jetë mbrëmja e sotme. Në shtinë Big Brother ka filluar gjyrtarisht loja. Dhe besoj e keni vënë re, ata janë tashmë prezent kudo. Në çdo zyrë, në çdo ambient, në çdo kafene, në çdo bisedë, sepse flitet vetëm për ata. Çfarë ndodh në shtëpinë më të famshme në Shqipëri? Si ata, pse ata, u zhurmë, kush pati të drejtë, kush nuk pati të drejtë. Të zbulojmë edhe kush do të vlerësonte shtëpinë e Big Brother mes katër të nominuarve tanë, të cilët janë Semi, Paloma, Arditi dhe kush është tjetër, më ndihmoni? Ledi. Edhe Kledi. Këta janë të katër të nominuarit. Votohet ende nga Shqipëria dhe nga Kosova. Përshëndesim Elhajdin ton që e kemi prezent këtu. Balina me gjithë fuqinë e saj, dhe Arbër Hajdarin që e kemi gjithmonë me ne. Ndërkohë që ju votoni, shkojmë në shtëpinë më të famshme për të përshëndetur edhe yjet tan, edhe banorët tan, kështu që ju lutem mundsoni lidhjen me ta e shikoj që po na presin. Yje, mirëmbrëma të gjithëve. Po si u kam? Si po ju gjenë sonte spektaklis, publiku? Mirë, kanë qenë 3 ditë jo fort të leta, a? Pikë së pari më lejoni t'ju them që jam shumë e lumtur që keni bërë paqe dhe që harmonia është kthyer në shtëpinë Big Brother, se e di si ishte. Ishte një situatë e nderë në shtëpinë tuaj, po të them të drejtën, ishte një situatë e nderë edhe në shtëpinë tona, se nga që na jeni bërë si njerëz të shtëpisë, po përjetonin pikërisht atë. Kanë për shembull 2 veta konflikt me njëri tjetrin në shtëpi, zihet mami me vëllain ose me motrën, edhe pjesa tjetër e familjes e vuan atë situatë, ashtu ishim edhe ne me ju. Ishit zën juve, s'fliste asnjëri në shtëpinë tona. Jo, po ç'është kjo punë? Jo, po kur do bajtohen, jo pëse s'qeshin, jo pëse s'plasin. E rëndësishme është që keni sqaruar dhe naturisht do të kemi shumë për sqaruar edhe sonte. Dua të pyes pak të nominuarit se si janë dhe çfarë po përjetojnë, si ndjen, sa keq do t'ju vindem që do të dilin sonte. Ardit, si je ti? Mirë, Arbana, jam shumë mirë. Kam arritur të bëj paqe me Palomën. Ka qenë një javë. Ka qenë një javë jo e lehtë, në fakt, edhe për mua për ta përballuar atë situatën që patëm gjatë primit, sepse, siç e thash dhe më përpara, Paloma ka qenë personi veçantë për mua në shtëpi. Dhe kështu që tani jam shumë më mirë, sigurisht ethet rriten kur fillon emisioni, kur fillon primi, po gjatë javës nuk është që kam ndier diçka sa i përket garës dhe nominimit. Kam qenë pak a shumë njësoj si javën e kaluar. Okej, okay. Kledi, për ty ishte nominimi i parë, si ishe ti? Si je ti? Përshëndetje Arbana, radhë parë duke shumë nice. Faleminderit. Besoj që nuk më shikoni për apo kota, po. Po të ndjej. Po të ndjej, okej, faleminderit. Shumë nice të më kënë bakë. Kujtë s'flogën këtu. Me thonë drejten, nominimi ishte gjo e bukur, se nga një anë thosha, mos, po të dalë. Nga në tjetër, po jo mos e së dalë, se do rritë ashtë joj. Dhe ishte diçka shumë e bukur, dhe tashi shpresoj që gjëndë shkoj mirë. Unë, ajo pjesa me...
me grupin mu ndjeva jashtëzakonisht mirë që u pajtum, sepse do ndihesha shumë keq po të dilja në këtë situacion. Paloma? Është hera e dytë në fakt, po këtë herë kisha shumë herë më të vështirë, duke qenë se përjetova një situatë pa dashje, pa dashur të lëndoj absolutisht asnjëri, sepse përgjithsisht jam njëri shumë i dashur dhe shumë paqësor, kështu që më bëri të reflektoja jashtëzakonisht shumë gjatë ditëve që e qepa gojën se po laja dhe shplaja, po bëja punë të shtëpisë. Okej, Seni. Unë fakt jam dirë dy fish fajtore, se më duke vetja si kur isha unë shkaku që banonët ishin darë në dy ose tre grupe. Kështu që u lumturova vërtet shumë që çdo gjë ishte pasqarime, thjesht i dham dorën një tjetër dhe u përqafuam. Për pjesën e nominimit nuk kam dirë në e një gjithë veçantë, them drejtën, edhe kash, jemi shumë mirë tani. Okej, kjo është e rëndësishme, jemi mirë tani dhe tini të qetë për diskutime që do të vazhdojnë sonte, sepse do të kemi diskutime dhe sonte, dhe natyrisht që të gjithë duam të dim pikpamjen e gjithë se cili, duam të dim se ku qëndroni ju edhe çfarë mendoni ju. Kjo është shumë e rëndësishme për publikun që të vendos pastaj për nominimet dhe jo vetëm, edhe për qëndrimin e gjithë se cilit në shtëpi. Për para se sa të filloj me ngjarjet që kanë ndodhur gjatë këtyre ditëve dhe të komentojmë ato, dua të ndalem pak tek një detyrë që vëllai madh ka dhënë për të nominuarit tek kësaj jave. Po, të nominuarit e kësa jave janë tiru në dhomën e rëfimit nga vlaj ma dhe ju është kërkuar se cilit që të bëj nga tre pyetje për të nominuarit e tjerë. Këto pyetje pastaj me moderatore Arjolën janë ledzuar në dhomën e ndënjes dhe se cilin nga të nominuarit është përgjigjur. Gjithçka ka shkuar mirë deri në momentin kur njëri prej të nominuarve ka akuzuar se pyetjet i janë ndërruar. Madje që nuk ka qenë personi që i ka bërë ato pyetje. Për para se t'ju them, vendimin e Big Brother në lidhur me këta akuzë dhe doja për qënë transparente të gjithë të shikonim se qëfar ka ndodhur e shojmë bashkë. Kujtja ime vetëme që egziston të atu ishte vetëm një trup, një mandje. Të arditi s'kisha si pytja. Zero, a strategi. Shtatë pytit, a vetë strategi. Për zotin e matë, për kokën e lunës, s'kam përmënd kur këto pytje. Të arditje, fare, zero. Se do dalë shumë keqë, është shumë e shumë tuar të dalë unë dhe të bëj pytje kur e kam bëtë në djetë keqë një rritë. Absolute. Tani, për arditje, cila është strategia jote e radhës? Cila është strategia radhës? Kush me ndonë se do të dalë të premten nga shtëpia e Big Brother? Kush me ndonë se do të dalë të premten? Do flesh i veshur apo i zhveshur në ditët që do të vinë? Do flesh i veshur apo i zhveshur në ditët në vazhdim? Mendoj Klidi, ja ka bërë, unë s'kam përmen asi gjë nga këto. Pse Klidi po mban anën e Donaldit dhe të Semit? Pse po e mban anën e Donaldit dhe Semit? Ka pytje për sinceritetin në shumë. Sa i sinqerit nga një shë dërët e këvjet, aje dërët anë i Kled? Kled, aje spionti? Aje spionti? Fare, zero. Që shumë e shumë tuar të dalë unë dhe të bëj pytje kur i kanë të regjistruar edhe t'i shofin. Ma fingrosh. Për Semin, a me ndonë se je penalizuar për faktin që pate një sjell dhe jo të mirë me Ilirin? A mendonë se je penalizuar për sjelljen me Ilirin? A mendonë se do të dalësh ti? A mendonë se do të eliminuash ti të premten? Nëse nuk del të premten, do vazhdosh të qëndrosh prapa ashtu me Donaldin, e ngjitur, do jeni sërisht një mendje një trup? Nëse nuk del të premten, a do vazhdosh të jesh një mendje dhe një trup me Donaldin? Ne... Hipokrizia s'pas ka fondë. A më së pas ka thunë, po ndaj së më përqenjë të lejlo e nështë. He, më mirë varje, po hëta një që do bëjmë. Qiko, ndërta, ishte një moment që s'pon kujtoj, po strategia e kisha të fiksuar, ju betohem për këtë, e kisha të fiksuar strategjin që nuk e kisha përfshirë të këpyetjet e mija. Shtu që... Ndjesë, do me thëmë, por nuk është, kur arritë në ato betime, ndjesë se janë shumë të rëndësishme në pjesë e jetësime dhe nuk ishte çështja akuza. Por, çuditërisht nuk më kujtoj absolutisht asgjë, por strategjin fare njerë. Ju betohem për këta.
Për çfarë po betohesh se nuk e kuptoj? Për pjesën e pyetjes Arditit, strategjinë, domethënë sepse ishin shumë gjëra që kishin të bënin me strategjinë aty brenda. Po betohesh që nuk e ke thënë? Isha e fiksuar që nuk e kisha thënë atë pjesën e strategjisë. Tani e ke parë që e ke thënë? Po mirë, ok, njerëz gjallemi tani këtu, është një gjë që neve lëvizim gjatë gjithë kohës dhe harrojmë pastaj edhe gjërat që ndoshta pa i themi. Absolutisht. Një herë kam përdorur strategji se ishin pyetje shumë të rënda për strategji aty dhe Paloma janë pyetje që i kem bërë ti. Një pyetje kam bërë për strategji. Po, një pyetje, atë pyetje që u lexua gjithsesi. Okay. Ajo që dua të them ty dhe të gjithë të tjerëve, është kjo dhe është shumë e rëndësishme dhe shumë serioze. Është një tjetër gjë që jemi të mërzitur për një moment aktuar nga presioni, nga lodhja, loja, izolimi dhe duam të fajsojmë dikë dhe mund të fajsojmë ndoshta edhe 200 njerëzit që punojnë për këtë program dhe që punojnë për këtë format. Nuk ishte e qëllimshme. E di, po për të sqaruar, do doja që ju lutem të jeni më të kujdesshëm të mbani përgjegjësitë tuaja, sepse besoj që është shumë e shëmtuar që të nisim programin me verifikime, me akuza për falsifikime, me klipe. Unë mendoj që ky prodhim që ka kaq shumë vite që bëhet, i ka lënë aq hapësir, vend dhe respekt vetes në këtë publik, që akuzat të tilla të sidomos aq më tepër nga njerëz që punojnë televizion si ti Paloma. Domethënë, absolutisht personale me vendin që punoj dhe jam rritur, sepse e di transparencën e jashtëzakonshme që nuk ka lidhje me dhe përkushtimin aq më tepër në këtë format kaq të madh, por ne jetojmë 24 orë në 24, pa dashje. E di. Pa dashje, janë gjëra që na rrëshqasin, po jo me kur përmenda vajzën time nuk e diskutova fare pastaj pjesën tjetër. Kështu që kërkoj edhe një herë ndjes publike, sepse dashje pa dashje, thash jemi 24 orë 24 dhe presioni i këtyre ditëve për ne ka qenë shumë i madh. Absolutisht, e kuptoj, e kuptoj, por të jemi të kujdesshëm për herë tjetër, okay, për vazhdimin, sepse unë nuk do doja që askush prej jush të penalizohet pikërisht se në një moment të caktuar mendon gabim. Më kupton? Nuk dhe gjithsesi mendoj që gjithë duan të shohin lojën tuaj, duan të shohin se sa të aftë jeni ju për ta jetuar dhe ta shijuar bukurat të Big Brother dhe nuk do njëri absolutisht të rit merret jo po çfarë ka thënë, jo po ja kanë thënë, as ja kanë thënë sepse domethënë më duket realisht kohë e humbur të merrem me këto gjëra që janë as nuk konceptohen. Mirë, do doja tani të shohim së bashku një klip me disa situata që banorët tanë nuk i kishin rrëfyer kur më parë. Janë disa situata që Semi, Paloma dhe Donaldi i kanë treguar gjatë këtyre ditve dhe do t'i komentojmë bashkë me opinionistët tanë sepse kanë zgjedhur këtë moment dhe çfarë kanë nënkuptuar me këto rrëfime. E shohim bashkë. Ta ku që nda, s'ka më plati si shumë gjëra, si s'te vë nëmbi. Po përse e nda? Po, s'u përsh më gjëra bashkë. Sa vite ishin bashkë parë se... 2 vite gjithë. 2 vite gjithë. Kesh, një ndarë mirë, një ndarë kesh. Kesh. Kesh, një ndarë me debate, me diskutime, me... Me shumë gjëra, s'ka po. Ha? Deshë të për njëri tjetë. E, do me ndaj. Vetë për shumë. Nuk di. Atë mungon ai më së. Që mungon po, po zdi ta them. Zdi ta them. Ata kanë mundë fit. E di pse nuk di ta them. Sepse jam shumë i turbut. Ka të marrë Po gjitha bashkë kanë xhelozi. Ne ishim gjela dy, e kupton. Thjesht zgjeshim shumë. Ke pasur mund zgjesh e gjithë ditën? Do të rrie 4-5 minuta mirë, gjithë kohë zgjesh, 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 kapën me gjitha pa lidhje. Do me thënë, ajo është fërme që më kam dashë më shumë gjithë jetë. Më nënë me dhe ku? Dëgjoj vëllai, se do të flasë dhomë. Se di. Dy njerëz që sa momentin e parë që u takuan, duke sikur kishin një jetë që ishin njohur. Kur dalish unë vetëm me bas po sam pas. Po sam lidhë po. Jo po sam lidhë. La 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 la. Edhe ishte 3 muaj që po më tha doktori që nuk ja dëgjojmë rrafjet, prita, do më isha te java e 7. Shkoj për të bërë kontrollin, ta do presësh edhe 2 javë tjera, më tha mua që të ta provojmë edhe një herë sepse është thellë dhe se kuptojmë dot. 29 orë ka qenë, kur na tha që vjen keq, por nuk mundemi dot, domethënë.
nuk do ta heqim. Po. Qarat aty si kalamaj, o zoti ma, pse na ndodhi ne kshu, e mu dukte sikur s'do bëja mo kalamaj. Qaja, o zoti ma, thosha se di qa ka me kshu ande këti. Pas taj herë në tretë, ma si muj, me 10 qershore, ka marrë vesh ditën e ditlindjes timi që isha 7 zanë. Shkojmë të doktori, zemra, kshu po më dilte nga vene, se kur se kisha dëgju bebit të rafjet të zemrë, sa si herë. Ua, tha i, a di gjova rafje dhe kështu, kjo, duke u lumë të rru, kështu, nuk e di si qante, si kalama. Në person, që kemi? Që kemi? Që kemi? Që kemi? Që kemi? Që kemi? Laj, në shaj. Këto 7 vjetë të fundit nuk e shumë farat mira. Ma edhe ishte e të mërshme, më duke si kur do ftisja. Thjeshtë, po i keni të luta më që në spital, sepse nuk... Do më thënë ajo frymarrja, s'po mushet atë në frym. Thënë isha totalisht e pafuqishme, isha kështu si në gjendje të fikti, sytë më ishin bërë si të zeza, fare nuk shifja. Nuk ta shpjegoj dot çfarë ndjesie, të mërshme. Ishte kjo bab, kjo gjëja, ka hiçi. Ka hiçi pa ndodha asnjë gjë, pa pas asnjë mërzi. Zero, thjesht më erdhi. Në shkolla u vizitova te një doktor psikiatër. Ora ilaçe, u qetësova, pastaj në periudhën e Të më dhe në periuda ka qenë shumë ngarkuar, vetëm vinte për qarë, vetëm qaja, shumë emocionale, kisha gjithkohës frikë se që mund të ndodhë e njerëzve të mi, periudën që i doja të thëja bëjkën e që diskutuam gjënë që duat nda, edhe aty ilaçet sepse u bëra mirë, pastaj i njësa dhe njëri nga fillimi. Po unë se kam folë me njëri këtë gjënë, më thënë asë me mamin, asë me babin, tani e din. Ma atere, kur më ndodhte kjo gjëja, nuk e kam falë. Ma ka shumë gjëra që ndihem keq, për të paktën për ata të dy, për mamin dhe për babin, se i kam sjell shumë shqetësime gjithë vitet e fundit. Shikoj Semin që e ka lotin në cep të syrit. Semi, lejo të dërgoj fillimisht një përqafim nga studio, sepse ne të gjithë e kuptojmë se sa e vështirë është betejëja me ankthin. Dhe dua gjithashtu të të falenderoj që ke sillë në vëmendje problemet e shëndetit mendor në shoqërinë tonë, ku janë akoma pak të folura, pak të komentuara, pak të diskutuara, është ende shumë stigma gjitha. Falenderoj që ke bërë këtë gjithë dhe duat të pyes se si je, se si ndjesh. Nuk jam dhe ishë mirë, her pas here, po mundohem që mos ta të regoj shumë, sepse nuk duaj që të... nuk duaj të ngarkoj njerëzit e tjerë këtu me energji jo të mirë. Po përgjithsisht, okej, jam okej. Paloma ka rrëfyer gjithashtu një tjetër moment delikat të jetës së saj, që gjithashtu nuk e kishim dëgjuar më përpara. Paloma, pse vendose ta ndash atë humbje? Sepse her pas here më ngarkon malli për vajzën dhe e mendoj se sa e shtrenjtë e rëndësishme është në jetën time. Kanë qenë në fakt dy humbje, po e para ka qenë më e vështirë sepse si çdo çift që prisnim të ndërtonim dhe ne familjen tonë, dëshirat na u prenë në mes në atë moment. Dhe sa herë kujtoj ato çaste, them o Zot faleminderit, më ke dhënë dhuratën më të shtrenjtë jetës time. Dhe për këtë e falenderoj nga mëngjesi deri në darkë. Donald. Po Arbana. Ti gjithashtu ke treguar, ke rrëfyer për një histori të rëndësishme të jetës tënde gjatë këtyre ditëve. Po, ajo është një histori që i përket të kaluarës time. Ishte pyetje Fifit, ajo që më bëri që të flisja, sepse dhe unë i kam bërë disa pyetje Fifit, bile po flisnim për eksperienca që kishim pas më parë. Dhe fola pa... pas edhe një loj problemi, sepse është diçka që ka ndodhë një jetën time dhe unë e kujtoj si diçka të bugur. Është... dhe... Dhe unë mendoj që
Jo, nuk është, jo, sepse doja ta sqaroj këtë pjesën. Është diçka shumë e bukur dhe gjërat e mua m'pëlqen që të përjetoj eksperjenca të bukura në jetën time. Un kam folë edhe përpara se të futesha këtu me Borën. Po. Dhe un kam vendosur të jem vetëm. Po, kam vendosur të jem vetëm këtu dhe të dal vetëm që këtej. Është një histori ndelikuar, unë kam shumë respekt për atë vajzë, është një vajzë fantastike, që unë e vlerësoj shumë, por unë jam i turbull për momenti dhe më duhet, ndoshta, jo ko, do thoja, por që duhet jem shumë i qetë që ti mendoj gjërat shumë mirë. Tu brënda nuk mundem. Si? Një farë sigurie ja paske dhënë, do hy vetëm e do dalë vetëm. Okay. Ja, oke. Okay. Nëjse, po, shumë e bukur dhe kjo, po. Po, shumë e bukur dhe kjo, po që kjo është ideja ime për gjithë të situatë. Shumë e bukur apo shumë e vërtet, Donald? Është e bukur, por jo e vërtet. Riu, presim. Po, është, jo, situata është ndelikuar, historia është shumë e bukur. Si? Mi a dhënë edhe një shans, një dashurie që është shumë super e bukur edhe një dashurie, një lidhje që e dëni të dytë njëni tjetërën. Pavarësisht çdo gjë e mu bu njëni pull, njëni knus, se a dy dy knusa a tha që zbojnë, mu bu njëni pull, njëni knus, njëni knus, njëni pull. Nuk e di ta them tani, nuk mundam. Jo, pra na e për e pës. A të zalin 3 mujtë dhëtë për në menu? Koa do t'a tregoj, unë po them që unë kam pas mundësi të flasë dhe të diskutoj për një rikëthim të mundëshëm, por unë nuk kam qënë a njeri u që t'jap gaz një rikëthim. Pra na i ta përna pytjen, se s'po përgjigjem pytje prapë. Po sepse nuk e di, nuk ta... A ki ko 3 mujtë, mërme menu? Po sepse unë, jo, sepse këtu brënda, nuk e zjedh do të brënda, kuptonë, vendimi im, për mua është një histori me bugrë dhe është historia me bugrë që unë kam kaluar një dhe prandaj e tregova, po, realisht, është vajza që unë kam dashu me gjithë shpirt, e them vërtet, po, edhe thjesht kur mbarojnë gjërat, mbarojnë. Unë jam njëri që në qofë se të thujem nuk themë. Po, kur mbarojnë gjërat, edhe qaj me i herë nga pak? Jo, më vjen ndoshta i natë për disa gjëra, sepse unë kam qenë, edhe jo, pa tjetë që po, për unë kam qenë njëri që jam investuar shumë, e kupton, edhe kam qenë all in në gjitha të marrëdhënia. Dhe në njerë vjen keqë për veten time, më vjen keqë për atë, sepse ndoshta kemi umbur kotë me njëri tjetëri, shu që. Po, nuk e dhe, a, jo. Nuk bëllë shumë? Oke. Po i pyes pak opinionistët në lidhje me këto rrëfime emocionale të këtyre ditëve. Balina. Nga turbulloj shumë Donaldi me historinë. Dhe rikush normale që të kishim rëfime emocionale këtë javë. Ka qenë një javë ngarkuar, ka patur ditë shumë të ngarkuar, me shumë presion për banorët. Kuptoj që edhe loja që u bë, duke i shkartisur njerëzit, gjithashtu ndikoj, për shumë në rastin e Semit, unë e shoj që ka ndikuar për të hapur, ajo u shkëput dhe ridiku nga ajo mbrojtja e Donaldit, dhe filloj të hapet dhe të flasë me një tjetër banora atje, dhe të regoj një histori që se kishtë të reguar, dhe unë nuk e dia do të kishtë të reguar në rethanat të tjera. Sigurisht, Paloma gjithashtu ka patur ditë shumë intensive, ka një javë të paktën që ajo karikohet me ngjarje të ndryshme, hyri bashkëshorti që debati për pjesën e familje, për probleme që patin familje, pastaj marrëditin të martën e tjerë, nominimi gjithashtu ndikoj. Pra, pa diskutim ka që një moment emocional për atë, nuk të tila moment edhe vulnerabë, nuk të tila moment e njerëzit hapen. Sigurisht, nga Paloma që ditën pak më pak që të flasë hapur, sepse ajo është pjo natyrë, e ka të reguar që ajo nuk ka frikë ta ekspozoj vetën dhe jetën e vetë, ashtu si që ajo e kadëm. Donaldi gjithashtu është ndjerë presion. është ndjerë presion nga banorët aty brënda, të cilët gjithnjë më shumë kërkonit të dinin qëfar po ndodhë me Semin,
ne jemi dëshmitarë që filluan të krijoheshin edhe aludime për një marrëdhënie ndoshta ose interes romantik aty brenda, sepse pati aty Iliri thash që do flasim okay. pak më vonë në lidhje me këtë. Okay. Mirë, Arbër? Unë duhet mendoj pozitivisht, mendoj që ka kaluar një farë kohë aty brenda dhe njerëzit kanë filluar të njihen me njëri tjetrin, kanë filluar të ndjehen mirë dhe flasin me njëri tjetrin. Nuk duhet të jem negativ për të menduar që çdo njeri aty brenda ka lojën e vet, se ne jemi njerëz, kemi ndjenja. Mendoj që thjesht ka qenë koha e duhur për secilin nga ta që janë ndjerë mirë për të diskutuar për këtë temë. Ndërsa okay. Donaldi doja të thoja diçka që po, po dëgjon Donaldi? Nuk është turp me të mall malli. Edhe me e pranu për... Dhe me thëmë që mund të ketë qenë kohë humbur, është e shkuar ajo që na bën neve kjo që jemi. Wow. Është shumë dashamirë se kjo që po të them. Po, pa tjetër, në nëse. Unë prandaj dhe kam fol me Fifin dhe me grupin që ishte, unë i fola gjira tapur, të regova shumë gjira personale nga jeta ime, momentet të cilat unë nuk mendoja ndoshta të do t'i thoja në njerë, por gjirat janë shumë të ndërlikuara. Nuk janë një fjalgoje e tipi që do takoheni kur dilni ose do... Jo, janë me gjithatë, po bëj një pyetje nga publiku. Po. Pse vendose të flasësh pikërisht tani, Donald? Sepse, po. Unë e di zgjedhjen e gjithë se cilit për të mbajtur sa gjëra për vete, për të treguar sa gjëra. Me gjithatë, kjo nga që ka qenë një histori pak publike e juaja, po. Shumë kanë menduar që ti do të flasësh për këtë gjë që në fillim. Po sepse atëherë më bëri pyetjen Fifi. Unë s'doja ta mbaj as në fund as në fillim, thjesht më provokoi Fifi. E kuptoj. Nuk e provokova, po e nxita me marrni përgjigje. E nxit me. E kam shprehur edhe kur më ka pyet Paloma, jam është përgjigjur. Jam përgjigjur, dhe unë nuk jam tip, doja të thosh Arbit që kam turp të them kam armalli, sepse unë te rrëfimi im isha totalisht po i sinqert. Dhe thjesht gjërat duhet pranuar kështu siç janë. Unë gjykoj që ne gjatë gjithë lidhjes tonë kemi qenë njerëz që ndoshta i kemi bërë keq njëri tjetrit. Dhe ndoshta kështu është më mirë për dy. Okej. Okay, ju e dini më mirë. Mbyllim okay. lidhjen me shtëpinë, do kthehem tek ju pas pak. Ndërkohë ju vazhdoni votoni për personin që doni të largoni sonte nga shtëpia e Big Brother mes 4 të nominuarve. Unë dua të falenderoj tani sponsorin ton Vodafone. Realizimi Big Brother VIP është mundësuar falëmbështetjes nga Vodafone, që është rrjeti më i madh në Europë. I ka mundësuar burime 100% të rinovueshme si era, valit e gejtit dhe djeli. Do kremi pas pak, ka publicitet, rikremi me një pas pak. Po prandaj situatë e ciklesh, prandaj thash edhe Monika. Se di, po unë them atë që është, unë nuk jam, kupton. Asa jo nuk është. Unë të them, nuk jam, unë nuk kam frikë të them që më ka marr malli. Okej, se edhe nuk kam frikë të kam duar vetëm me gjëra që mund të jo, po ta them, nuk kam turp ose frikë. Kemi thënë herë kaq seriozisht, kemi thënë atë ditë që folëm për shkak të historisë se si janë njoft. Si ka qenë marrëdhënia, ku ka qenë e bukur, nuk folëm për gjëra të tjera. Sa ka kaluar në kuin nuk jeni nda. Just one. Ha? Si janë si gjë? Po atë nuk e di asun tani këtu brenda, kupton? Është situatë e çuditshme, më beson në presion, më beson për të gjithë. Nuk e kam të thjeshtë. Një pyetje, një përgjigje tani, po ti do ta presësh, edhe unë e presim. Ah, po presim. Po shumë mirë. Çfarë pret më këtu? It's okay. Nuk kam. Unë them atë që ndjej, unë them atë që kam kaluar, mirësimi që kam. Edhe dhom trefim. Nuk e di ku ato. Mirë se jeni rikthyer drejt për së drejtën e kanë në Top Channel me Big Brother VIP. Katër të nominuarit tanë janë ende me ankë, sepse është votuar nga Shqipëria dhe Kosova deri në këto momente, por në këto qaste deklarojmë zyrtarisht të mbyllur televotimin. Më vonë do të mësojmë se cili do të lërëson të shtëpinë e Big Brother, Kledi, Paloma, Semi apo Arditi. Ndërkohë që siç e keni mësuar, siç e keni dëgjuar edhe nga promo e programit dhe pastaj nga pasqyrimi në çdo portal që ekziston, sonte në shtëpinë e Big Brother do të hyjë një person shumë i veçantë. Ajo është e njohur për të gjithë ju. Unë jam shumë e lumtur që është sonte me mua këtu në studio, do ta mirpresim me një duart trokitje, Bora Zemani.
Përshëndetje, ju përshëndes. Përshëndetje Lajt. Si je ti? Mirë, mund të them. Duke shumë mirë. Faleminderit shumë, pritë të rregulloj pak. Bora është tylli Top Channel, shumë e dashur nga të gjithë, e komentuar nga çdo njeri për momentin, sidomos si tani. Shiko, ishte një moment që realisht po filloja të besoja që e meritoj unë ta fitoj Big Brother. Jo, realisht do të futesh sepse je absolutisht njeriu nga jashtë më i komentuar për Big Brother. Si e ke përjetuar ti gjithë këtë situatë, gjitha këto komente, gjithë këtë le të themi boom mediatik të qenit në qendër të vëmendjes për shkak të ngjarjeve brenda, për shkak të miqësisë me Semin, për shkak të historisë me Donaldin, si e ndjer ti? Në fakt nuk është se ka qenë një periudhë edhe shumë e thjeshtë për mua, të them të drejtën. Ka patur shumë komente, shumë lajme, të vërteta, të pavërteta, edhe fakti që dalin historitë e mia edhe ato të vërteta për një person që nuk dëshiron të flasë për jetën e saj personale, sigurisht që edhe kjo është një pjesë tjetër që ndoshta nuk e kam përjetuar kaq thjesht. Megjithatë, në momentin që u kuptua që unë do kisha dy njerëz shumë të rëndësishëm të jetës time në shtëpi, e dija shumë mirë që do isha e përfshirë në situata të caktuara, po ajo që më ka mërzitur më shumë ka qenë keq interpretimi i të gjitha situatave. Mhm. Ti si ke parë vet nga shtëpia? Po unë i njoh shumë mirë të dy. Okej. Okay. Kështu që unë kam qenë shumë e qetë për çdo gjë që kam parë aty brenda, pavarësisht se janë keq komentuar edhe më së shumti ka rënë peshat tek Semi në fakt. Dhe mua për këtë më ka ardhur më shumë keq. Mm-hmm. Semi është mikesha jote prej sa vitesh? Diku 15 vjet, ndoshta edhe më shumë. E ndoshta edhe më shumë, jeni shumë të afërt. Jeni si mikesha, jeni familjarisht. Shumë, po, patjetër. Ne Semi është njeriu, mund të them, Semi dhe shoqja jonë tjetër e ngushtë, edhe Semi e ka përmendur herë pas here, atje jemi tre shoqja të ngushta që kemi qenë për njëra tjetrën në çdo moment. Në çdo moment të rëndësishëm të jetës sonë. Kështu që kemi qeshur bashkë, kemi qarë bashkë, kemi rritur bashkë, kemi bërë çdo gjë bashkë, kemi motra në fakt. Ti e ke ditur që në fillim që Semi do futet në Big Brother, edhe Donald do futet në Big Brother. U kuptuan nga klipi që do ishte Donaldi, se fillimisht mendoja që do ishte Romeo. Po pastaj ai tha, un kam folur me Borën para se të hy këtu, e tha para pak minutash, tha që ajo e ka ditur, ne kemi folur. Ai gjithashtu nuk e di nëse ke patur mundësinë ta dëgjosh. Tha, e dëgjove, okay, tha që kam hyrë vetëm, do dal vetëm me gjëra të tilla. Ajo që unë dua të të pyes është, ti e kishe menduar që Donaldi dhe Semi do kishin le të themi këtë miqësi, këtë afrimitet me njëri tjetrin? Këtë miqësi kanë patur ata të dy edhe jashtë. Kështu e kanë raportin jashtë? I njëjti raport është edhe jashtë, në fakt. Semi njëri i tillë është që kur e ka xhan dikë, e tregon hapur, nuk është e kompleksuar, ndryshe jam unë. Unë jam njëri shumë i ftohtë dhe mezi e tregoj dashurinë që kam për dikë. Semi e tillë ka qenë me Donaldin, e tillë ka qenë edhe me Blind Team. E tillë është, dhe nuk është nga ne që e njohim, nuk e kemi marr kurrë për keq. Po ndoshta veprimet të caktuara në publik kanë lënë kanë lënë vend për të keq interpretuar, po themi. Okej. Okay. Është një perceptim që e kanë patur edhe banorët, pastaj e ka patur edhe publiku. Pe banorët, unë kuptoj që një pjesë e tyre natyrisht duan ta sulmojnë Semin. Kush mendon se është banori që po i bie më shumë në qafë Semit? Po nga situata e fundit i Liri patjetër. I Liri. Shiko, unë nuk dua të mbroja të gjest të Semit, sigurisht që nuk është diçka etike, duke qenë se e di që je 24 orë për para kamerave, megjithatë ishte shumë fëminore e bërë nga Semi, dhe nuk ishte një situatë që duhej analizuar aq shumë, zmadhuar aq shumë, edhe pastaj t'i kthej komplet në të kundërtën. Praktikisht unë po mendoja që duhet të isha patjetër në këtë moment në Big Brother, sepse mendoj që me Semin po bëhen shumë padrejtësi. Mendon. Okej. Okay. Do kish mundësinë të flasim vetëm pak më vonë me Semin. Balina dhe Arbri janë opinionistët tanë, ti ke opinionistin tënd shumë të mirë, ekonomi që ta ka marr. Ma ke marr. Ju kam shumë të mirë edhe ditën e fundit. Po patjetër. Patjetër shumë të mirë. Keni një ndërhyrje, një koment, një pyetje për Borën para se të shkojë në shtëpi? Po, në fakt kam një koment. Unë së pari dua ta vlerësoj gestin që po bën një shoqje për shoqen e saj apo Shiko, Arbër, më fal që të ndërpres. Për mua është shumë e rëndësishme të jam sot këtu. Telefonimi u mbyll pak më parë. Ndoshta ky është një moment shumë kritik për Semin. Ndoshta Semi mund të dalë edhe sot. Po unë nuk dua në asnjë lloj forme që ajo të dalë nga shtëpia e Big Brother me këtë opinion që është krijuar për të. Ajo nuk ka lidhje fare me çfarë flitet. Nuk ka lidhje me asnjë gjë. Jo, unë vlerësoj këtë fakt. E vlerësoj që ti ke marrë guximin dhe ke ardhur sot një program për të mbështetur shoqen tënde dhe për sqaruar disi të gjithë keq interpretimet e mundshme
të asaj që ne kemi parë gjithë, e vlerësoj këtë gjithë se jo të gjitha shoqet e sotme e bëjnë këtë, por unë mendoj që ti mund të kesh bërë dhe jashtë këtë për Semin. Dua ta theksoj këtë sepse mendoj që shoqëria jonë ka shumë nevojë që të ketë shoqe të mira dhe shoqe të sinqerta. Jo, ne quajmë fat njëra tjetrën, patjetër. Të kemi njëra tjetrën dhe ajo çfarë kam ndjerë nevojë në fakt këto kohë që po i përjetoja të gjitha këto situata ishte në fakt mungesa e Semit. Sepse unë sa herë që kam një situatë që e përjetoj pa keq, duhet ta komentoj me Semin. Edhe ajo e njëjta gjë me mua, kështu që kjo ka qenë ndryshe për ne të dyja. Edhe e ka vështirësuar situatën. Valim. Bora, e para unë të njoh tani personalisht për herë të parë dhe kënaqem, vjen shumë mirë që në këto rrethana, sepse kuptoj dhe jam dakord me atë që tha Arbri, një shoqë duhet të jetë për shoqen aty. Nga ana tjetër, gjithë kjo historia që u desh të krijoj për Donaldin edhe për Semin, edhe nxitur pak nga mediat, besoj unë, nxitur pak edhe nga frika e banorëve për lojën që mund të bëhet aty brenda, unë personalisht e kam parë gjithë mbrojtjen e Donaldit ndaj Semit, atë protektivitetin, atë kujdesin, më shumë se sa si sinjale, le themi, romantike. Për brënda shpisë, unë e kam parë të më tepër si sinjale për jashtë të pisë. Duke që sa e shë shokja o të ngushtë. Nuk dita tem të edhe... Nëse do t'ishtë të kështu, do t'a vlerësoja akoma më shumë Donaldin për këtë, por nga ana tjetër, ne kemi ndinjur shumë të gjithë me njëri tjetërin. Edhe Donaldi ka qënë për gati 3 vite pjesë e shoqërisë tonë, kështu që është njohur edhe me problemet që ka Semi, dhe e ka ditur që ajo ka nevojë në fakt për një njëri që t'i rinë në kra, sepse kjo është një sfidë shumë e madhe për Semin. Ajo pak më parë foli për problemet që ka patur vetë me ankthin, kështu që ishte një sfidë shumë e madhe, thjesht futja në Big Brother. Dhe Donaldi duke e njohur, duke i ditur gjithë historinë, i është ofruar si një krahas si mbështetje. Bora, do të pyesim edhe si e ke parë Donaldin, nëse duket Donaldi. Duhet të flasë për Semin, se Semi ka më shumë nevojë për kujdes, më duket në këtë mes. Ndërsa Donaldi është tërsisht e kundërta, Donaldi mund të eci vetëm, mund të çajë vetëm edhe ja del në çdo lloj situatë. Unë patjetër kam besim shumë të madh tek ai. Okej. Mirë, keni pyetje më për Borën? Jo, jo. Sa duash, po. Jo, jo. Nuk ka problem. Në momentin jo, nuk vjen shpesh kjo muti. Atëherë, më vjen mirë që Bora e theksoi vetë, është njëri televizioni edhe di shumë mirë gjithë keq kuptimet që do krijohen në rrjet. Televotimin që kemi mbyllur shumë përpara se sa Bora të vinte në këtë studio. Prandaj doja të isha dhe do rri deri në fund të programit, se ku i dihet? Në fakt të ketë prapë një njerëz këtu Semi, një njerëz të afërt nëse del sonte. Ti ta shikon se si ka votuar publiku shqiptar, ti tani do shkosh drejt shtëpisë më të famshme në Shqipëri për të takuar, ndërkohë që ne do të lidhem vetëm pas pak me ty. Unë të uroj suksese dhe përqafoje dhe nga. Faleminderit që më dhatë këtë mundësi që në këto momente, në këto ditë që unë kam parë realisht keq Semin, tani duhet të takoj edhe t'i jap forcë. Absolutisht. Faleminderit. E përshëndesim Borën me një duar të pyetje. Faleminderit. Ja të shkon Borën të marrë për shtëpisë Big Brother. Mund të flasim tashi se iku. Çfarë do ndodh, Arbër? Çfarë do ndodh? Mua më pëlqen të dua të besoj që Bora ka ardhur sot për një mbështetje për shoqen e saj, atë cilën e ka si motër, dhe dua ta shikoj se çfarë do ndodhi. Është një situatë paparashikueshme. Domethënë kushdo bënte do hithte hipoteza, mund ta ngatronte, t'i dilte gabim. Janë shumë është një histori shumë e veçantë. E gjitha kjo edhe ajo që mendoj unë është që mendoj që janë të sinqertë. Edhe kjo ndërhyrja e Borës tani mund të na i ndryshoj edhe disa nga situatat brenda shtëpisë. Mund na i ndryshoj. Të shohim se çfarë do të ndodh me hyrjen, më fal, Balina, kishe për të. Jo, thjesht do pa diskutim që do shkarkoj pak tension. Do shkarkoj tension. Po, pa diskutim, edhe do krijoj pak më shumë qetësi aty brenda. Okej. Okay. Mirë, do shkojmë në shtëpi sepse do diskutojmë tani në lidhje me një nga temat kryesore të këtyre ditëve që ka qenë përplasja mes Semit dhe Ilirit dhe Donaldit. Në fakt ka qenë një përplasje mes të treve. Ju lutem mundsoni lidhjen. Ah,
Ja të gjemi sërish të bashku, yje. Atëherë, kryefjala e këtyre ditëve në qëndrimin e të gjithë dhe ju në shtëpinë e Big Brother, deri mbrëm kur ndodhi le të themi pajtimi, ka qenë situata e krijuar midis Semit dhe Ilirit në spektaklin e të martës, gjë që pastaj është diskutuar, debatuar, komentuar, analizuar edhe në ditët në vijim. E shohim bashkë klip dhe komentojmë pastaj. Për shtëpi ka bërë goxha shaka me mua, mbase vetë çik më shumë se ç'duhet. Për shembull, ca gjëra pak si seksuale, tipit që ngacmime, kështu gjëra. Si gjithkohës në shtëpi? Seksuale, kjo fjala ka shumë keq kuptim. Ti me Semi vllajim, ke kaluar disa limite, ndoshta më shumë nga të gjithë këtu. Për shembull, të tipit që Semi kur kërcen të pasqyrat ti thua, "Shko si është kjo?" Ajo ka pranuar shaka dhe bën shaka, dhe shaka nuk i ka çuar as edhe një herë në nivelin e Ilirit. E para një herë që çon kam kaq keq kuptuar, momenti që bëj shaka apo flas diçka, dhe ndiem shumë keq për këtë gjë, se mendoj që i kam toleruar shumë gjëra realisht Ilirit. Shaka mbase në një herë kam edhe të tepruar, po gjithmonë në mënyrë fëmijore, se pëlqen të përkthehen pak. Ishin të gjithë duke parë Semin që kërcen të gjithë, si po shikoni më? Unë çfarë do të bëj? Do të shkoj ana tjetër se më shpejt. Tagë, tagë, ha, blago. Mos komento, blago. Çfarë se pranon shaka? Se të bëj të vogël. Çfarë komentova? Mos komento. Nuk pranon shaka, mos bëj shaka. S'ka munguar kur në jetën time balerina që kërcen on kostum plazhi ose kostum banjo ose në tanga. Dhe nuk e kam problem dhe as është një gjë e re për mua. Po çka kam tepruar me Semin, o buri dhe u dhej, se po na lu mend. Kemi qenë gjithë duke lejt, duke pa. Të kalon, të kalon është limite, të kalon. Se unë e njohë të gocën njërë dhe nuk është shumë. O Robi. Në një qëse shikimi, është një shaka seksuale, që usha unë i gabuar, unë këtë se kam të gjuar asë një një dhe në time. Ti ke bërë shumë erë më shumë shakara me atë, shakara që mua s'më duken realisht normale, që një bur i martuar në moshën e atij të bëjë të tilla shakara. Treguar histori për gruan tënde dhe para punës njëherë kam respekt për atë dhe për tyshim ke thënë histori tilla. Dhe në asnjë mënyrë nuk do të thonë ti ngacmon seksualisht. Të kam thënë ke egzageruar me shakatet tua në lidhje me këtë gjë. Në çështë shaka shikimi. Ke parë kështu dhe ke bërë kështu. Shaka shikimi për ty. Po, dhe ke folur për këtë gjë dhe ke. Po, jo, po, jo, je shumë larg. Sa të mëshme po më duket tani? Po. Tani më duket dëmë të mëshme se çka kam, se çka kam parë kur kam bërë ato shakat. Çfarë është ky njerëz me këtë mentalitet dhe me ato gjëra që nxorri sot nga goja? Nuk ka mundësi që një njerëz i rritur jashtë me familje artistësh, vetë artist, rritë në Itali, e ke bërë dhe gjona vetë që për mua se afare normale. Semi për mua ka qenë vajza që kam pasur më pak raporte verbale ose takti nga të gjitha këta. Kjo për mua është komplet një histori, pas një bazë. Nuk thash që më ke nga smuar seksualisht, thash ke më bërë shaka, anuar pak në kontekstin seksual. Unë më rreth menja se ka një gjuhë fjallën seksuale andej, dhe ato nuk e kuptojnë shqipen, edhe kanë parë të qiftin këtu që më përveshet mu, edhe kush e di që kanë menu, që sikur unë nga smuaj të fejumen ati, kjo ka dalë andej në shpinë time. Se ai mund të mbroj Semi, në gjitha forma dhe mundësit që ka, po jo në lëkurën time dhe familjes time. Ky njeriu do vëmendje vëlla, kaq. Se po që se shikimi im Semi do t'i kishte dhënë bezdi, ose shakaja ime seksuale që e përsëris, nuk ekziston. Zero, zero, as i femër, as i pozitë që kam unë, zero. I mungon protagonizmi, kaq, dhe kjo është mënyrë shumë e shpifur që ai të bëhet protagonist. Nuk do të thotë saçi vogël. Dhe kam dalë unë sikur mbroj Semin. Jo, thjesht mua ajo gjë më duk absurde. Edhe ky më thotë mua unë jam i vogël, unë jam shumë i madh, ai është legend, ai është legend. Atëherë, besoj e patë, janë vetëm një pjesë e vogël, e gjithë gjërave që janë thënë në lidhje me këtë temë. Dua të pyes Ilirin. Më mbroma të gjithë dhe... Më mbroma Ilir. Më mbroma. Sigurisht, situata që u krijua
jashtëzakonisht e rënd. Kemi vuajtur gjithë. Unë kisha që ditën dje në gjez pata fatin që ndarje e trikove më lidhi me një person super pozitiv, super chilter, alegro, të këndshëm, si që ishte Beni. Dhe kjo gjë ndoshta i qetësoj dhe nervat e mija flasë për vetën time, sepse nuk dua t'i rikthejmë absolutisht atyre që kam thënë. Pjesa atyre që patë janë diçka nga gjërat që unë kam treguar, po mendoj shpjegimet e mija i kanë kuptu të gjithë. Donar? S'kam varuar. Po, më thuaj. Okej. Prandaj vendosa që edhe falë komedisë që bëri Paloma dhe zdramatizoi këtë situatë, t'i veja një gurë për si për kësaj situatë dhe ndodhi ajo që ishte një pajtim pas sjarin. Kështu që si dikur kur falen gjakrat nuk ka nevojë këtë rikthesh prap në ato ujra, sepse unë e di pozicionin tim kush është, e di pozicionin atyre kush është, e dija që mbrëm, thjesht si i lirë. Dhe si asgjë tjetër nuk e pranoja dot më këtë situatën që krijua dhe që kushtëzoi jetesën tonë si familje. Kështu që shumë thjesht bëra atë që do kisha bërë me Semin, edhe këtë e kam thënë dhe në rrëfimet e mia aty, që unë nuk jam njeri që mbaj mëri, kam kaluar në lëkurën time dhe kam falur dhe shumë gjëra të tjera në jetë, jashtëzakonisht më të rënda dhe më serioze, dhe jam i bindur që unë te Semi do kisha shku nesër, pas nesër, dy të pëmvon, po do kishte ndodhur që unë si më i madh do ta kisha afruar dhe do ta kisha sqaruar. Për Donaldin kam gjithmonë ato rezervat e mia. Mund të kishte ndryrë, e thash dhe shumë qartë në video, në mënyra të tjera, nëse s'do të rikthehem. Okej, okay, mbarova? Mbaroj muhabeti. Okej. Okay. Po. Donald. Okej, okay, unë jam shprehur në dhomë të rëfimit ose me Semi kur kam fol. Në të tillë formë sepse Ilirin e kam vlerësuar. Që në fillim e kam vlerësuar si artist, e kam vlerësuar si njeri që ka pas bërë për grupin. Dhe më duke shumë e vogël nga anë e ti që një situat kaq të vogël, një qime kaq të vogël ta bënde tra. Dhe kjo mua më bën direkt mendoj që është loj. Dhe jam shprehur në të tillë formë sepse njerëzit kanë falë shumë gjëra në jetë. Elhajdi kishtë falë atë që gjakun e babajt, gjëra që do me thënë, unë e shikoja këtë situatë, dhe më duke e absurde, unë nuk dërhyva për të mbrojtë Semin, unë thjesht dërhyva... Nuk erdhe kishe 2 ditë kod, vje ta flisje me... Se nuk erdi Sabjani se kishte 2 ditë kod, nuk e dhe, fol, nuk kam fol... Po mirë, po unë pëse du ta dhja? Nuk e dhja. Po ti ishe... Jo, jo, nuk e dhja, e ke fakt që nuk e dhja, realisht nuk e dhja. Unë kam thënë aty që shaka, kam thënë të do me rëfimit që shaka. Pa ishe prezent. Ku isha prezent? Kur ndodhi gjë. Dhe shfar kam thënë? Ju shduku shaka zë. Më shduk shaka në anë ajote sepse nuk e konceptoja. Ti e pese si unë e piva atë qaj dhe se si u qova dhe i ka. Mua akoma më duke ta normale ajo gjëja. Dhe vazhdoj, ti qëndroj me ndimi tim. Po ti e mu, je Iliri apo je Donaldi? Po, unë jam Donaldi dhe shikoj si Donald. Unë shikoj këtë pamin që shikoj. Ti shikon si Donald, ti ndërhyn si Donald në diskutimin që unë kam me Semin. Po, dhe Donaldi nuk i thoi da si njerë edhe guri fshedore, se Donaldi i thoi gjitha nësër. Unë të thash atë në basi ti nëzore, unë të thash atë në basi ti nëzore disa gjëra. Disa gjëra që mu duken komplet jashtë situatës. Jo nuk e vazhdoj se me ty i lirë nuk duha që ti agravoj gjëra, sepse ne dham dorën që parë dhe unë andika jam, kur jap dorën unë e mbyllë. Atër mbyllë, si që mbyllë adhe unë të një. Po, jo, Jo, po analizoj situatë. Jo, unë thash, jo, nuk analizoha situatë. Unë thash, me Semin do veproja në këtë mënyrë, kurse me Donaldin kam rezervat e mia. Pajtimi ndodhi pas sjarin, pit. Kurse ti po vazhdon... Po sepse ti po ndërynë, o vlatë, më litë të... Po jo, po flet jashtë... Po sepse ndërynë, pse nuk dalove atje, ishte kjo fjallia jote, a mbaj mund apo jo? Të ndërynë atani, sepse... Sepse më thepse nuk e mbyllë atje. Të ndërynë atani, sepse... Oke, mirë. Ti dhe tani po ndërhyn. Po jo, po ndërhyn ti se kam fjallën unë, vla. Jo, jo. Si se kam fjallën unë. Arbana, ku se ka fjallën, se se mora vetë? Fjallën e ke ti po fol... Mund të flistin e njëri tjetër, në? O të të mbyllin gjërat.
Patjetër që po, thjesht un po analizoj dhe po analizoj gjërat qet, duke fol qet. Thjesht më lidh të mbaroj mendimin tim. Okay. Un këtu nuk jam me Semin, që gjithë këtu po thon jeni bash, pse nuk dani çik, e po rini dhe çik të sfumuar ju se ti shikojmë çik vesh, të shikojmë ty si edhe ti ta kuptosh vetë veten tënde si është. Gjë që un nuk jam dakord sepse un këtu nuk jam me Semin. O Donald, ti mund mos jesh dakord, por një pjesë e mirë e banorëve ju shohin ashtu, ë? Kjo është pa. Banorët po ta shikojnë sepse banorët mund të kenë shumë arsye që ja thon këtë gjë. Mund të na shikojnë si njerëz që po bëjmë një lojë dyshe, gjë që unë mendoj se kjo është kryesorja. Ndërkohë që ne në asnjë video nuk kemi dalë duke folur në përcepa për dikë, përveç situatës së Ilirit. Ne nuk po bëjmë lojë. Unë thjesht Semin e njoh nga jashtë dhe domethënë më vjen natyrshëm që unë me Semin të sillem në një mënyrë më të afërt se të gjithë të tjerët, sepse unë e njoh. Çfarë të bëj të shtirem sikur nuk e njoh? Jam unë ai që e bëra casting këtu. Jo, nuk jam unë. Dhe prandaj mos më thoni asnjë nga ju ose as më tepër aty që nuk e shikon si problem këtë pjesë, unë nuk e shikoj si problem sepse në momentin që dhe Semi do ketë gabime në gjërat e saj, normal që dhe siç kemi diskutuar bashkë për tema të ndryshme që ne nuk kemi qenë dakord. Po ti me Semin nuk e ndejt vetëm pas faktit që që u kapëm ne. Ti me Semin e ndejt në fillim. Unë duri me çdo gjë, unë flas çdo gjë, seriozisht e ke? Fin, Donaldi s'ka nxjerr gjysëm llafi për të më mbrojtur apo për të thënë këndvështrimin e vet. Kemi bërë debatin bashkë në lidhje me Fifin dhe Granitin. Donaldi, po shërbim si ka dhe po ti ishte nga momenti që unë është fjala për mua dhe për dikë tjetër. Tani ta mbaroj mendimin, të lutem. Kurse në lidhje me këtë gjë që ishte me Ilirin, Donaldi ishte aty jashtë dhe e pa të gjithë gjën. Dhe për më tepër, po pra, ta mbaroj, të lutem. Dhe po pra, në momentin që ti dole, një sekond. Në momentin që të gjithë ikën, po të vihet te dhomat, më thoje ç'a ndodhi. Po të lutem, mund ta mbaroj pak fjalin, të lutem. Ta mbaroj. Kur të gjithë ikët, unë pyes Donaldin, çfarë tu duk se ndodhi, se mu duk që Iliri u mërzit, dhe këtë gjënë e kuptova nga fundi. Donaldi tha, në asnjë mënyrë nuk është i mërzitur, ka qenë duke bërë shaka. Dhe kështu i mora dhe unë deri në momentin që të kërkova ndjes, sepse në momentin që po e zgjas, ti the je papjekur dhe unë tash po jam, ishte fiks momenti kur Donaldi më shkeli syrin se unë ngela kështu. Nuk e prita të bëja se jo zaj dhe primi. Kuptonë dhe më shkeli syrin dhe unë vazhdova me shaka gjithë. E dipë se nuk e mbylla direkt unë atë mabet, sepse ti vazhdove bërë ironi me faljen. Jo, po të shikosh gjithë videon, ti atë gjë atë diskutim. Jo, pra tani unë në fund, kur e kuptova që ti u mërzite realisht. Jo, nuk e bëra ashtu. Po tash nuk e bëra, ti s'ke fol në emër, mund ta di se kërkoj unë falje. Unë kërkova ndjes, kaq. Mirë, Semi, si mendon se shikojnë të gjithë banorët e tjerë, le të themi raportin tënd me Donaldin? Ma kanë thënë gjithë paka shumë veç e veç, që e shofin dhe më thonë që je sfumuar ti, sepse ti e vajzë zgjuar. Më falni. Ke mendimet e tua dhe Donaldi është aty. Mbase kjo gjëja që tani e morën vesh gjithë, ka ndikuar pak e Donaldi, për të më mbrojtur nuk e di për çfarë, do më thënë, her pas here kam qenë emocionale dhe ka qenë Donaldi vetëm që unë jam kam shprehë që s'kam qenë mirë ose s'jam mirë apo kam shku duke i qajt. Dhe nëse dhe nga që nuk e ka ditë asnjëri, Donaldi është munduar të më rrijë afër që unë të përshtatem me mbylljen këtu brenda, sepse nuk kam qenë edhe aq mirë dhe kjo është gjithë situata. Nuk ka asnjë gjë tjetër që fshihet nga pas. Tani e morët vesh dhe jeni të gjithë në dieni të kësaj gjëje. Dhe gjëja më kryesore është nëse të dy do kishin bërë një lojë, për të gjithë ju kanë dalë fjalë që keni sharë secilin, ta mbaroj të lutem, unë dhe Donaldi nuk kam dalë në as edhe një video që kam folë për Palome, për Arditin, për tjetën apo për tjetërin. Tani se po të kishim shumë ardhur vetëm në këtë shtëpi, po lëre me të gabime, mësojmë nga gabimet tona, interpretohemi dhe mbi të gjitha dim që të përballojmë çdo sfidë vetëm. Dhe ku të dalësh? Si? Ku do dalësh me këtë që po thua? Që më duket kam drejt që njëri që e ka më afër ti që të kërkojmë mbështetje. Një mendje, një mendje. Do ta bëjmë mos ti, do ta bëjmë mos zemra ime. Çfarë do bësh? Po ndoshta ajo nuk e kuptoni, por në syrin tonë ashtu interpretoni. Çfarë do bëjmë? Të mos ti flasësh pse se do ti. Po jo mos ti flasësh, sepse ti je kundra vetes tim ose do ti, se ndihesh keq ti, pse? Absolutisht, Donald. Atë që po përpiqet të thot Paloma po ta parapri un Donald, sepse ta formuloj mendimin është e pamundur. Ju do shikoni tani një klip me disa situata që në shtëpinë Big Brother kanë qenë jo të pakta në lidhje me ty dhe me Semin. Disa prej banorëve mendojnë që ju nuk keni thjesht një miqësi dhe një aleancë, por diçka më tepër. Ata zitma të sfilirojti që këtë këfyra. E shikojme dhe komentojme pasaj. Thank you.
mund të ketë një pëlqim për te i misis, për Donaldin. Fillimisht, unë i ka menduar se kanë qënë qift. Së si që ta dhe atëri, Liri, mos kisha ditë historinë për jashtë, dhe kisha parë si dy të dashuruar, dhe më të sensitiva. Unë besoj se Liri e mendon këtë, është e povarët, e shprej, e shprej. E shprej, Liri, ja tha. Shikoj një loj shikimi të ëmbël, ja po e që e më shumë, të sejmit për ndretim të Donaldin. Kjo e sejmit me Donaldin që u përfolën për qift, o sot që e pabesushme, budalliku më i madhë, dhe më thënë. E shikoj që në fuqishëm nga anasaj, Donaldin shumë më izi, shumë më të qetë, po që dhe a i kërkon kontaktin vazhdimisht me Seni. Me bukret, unë me Donaldin s'kam folë asier për lidhje me Seni. Janë një trup, një mandje. Le thama të gjithë. I kam pytur, ju një feshit për para, se sa të futeshi? Pa. Pa një feshim, ta shonë si duke, po linë në një gjërët me së tyre. O, Lali më tha muaj, ne kemi ndarë të avullinat të përbashkëta. Nuk ka shantë, o Lali, a jo shoqen kush, për të brekë. Mua më duke që ka ndi që ka nga nëse, unë e kam thënë. Donati e do bërën dhe bërën dhe bërën. A ta vdese për njërë tjetër. Se imë mund të kjetë një loj pëlqimi më të këtë për Donatit. Shoqet e ngushta janë shumë të ngushta. Edhe kam se si motrat e mia. Si motrat e mia. Tani po kap filmi. Po po po. Ka qenë para lajmërim që mos u mërzit, sepse ne jemi këtu bashkë për të përballuar sfidën. Edhe ka thënë me fanatizëm edhe tha kshu shumë e bindur. E bindur. Ja vetë që themi ai. Është si marrë quhet më shumë në shoqëri. Parimi im është ky dhe pik. Parimi im është ky dhe pik. Do dali kundra atyre që ka thënë është turp një. Po, thjesht nga që janë në raport shoqëror nuk shprehen. Ai e shikon si shoqe, si motor, a kupton kujdeset realisht të dashurin e shoqes. Tani ata janë më bashkë. Po ta ketë pasur një feeling për shkakun më të hershëm dhe së shprehur kurr. Unë po ta dua një njerëz shkoje për qafoj. Okay. E kuptoni ju çfarë? Ju thoni mos. A mund t'flasë pak t'luta? Po, po se. Unë me ndojë kotë, jo përse për shaka. Shaka të t'ja përse dhe shpullë. Ishe dashura e Donaldit është Bora Zemani. Bora Zemani është shoqe ime për 15 vjetësh. është më shumë se shoqe, është motra ime. Donaldin e njohë për 3 vjetësh. Donaldin me Borën kanë bashketuar. Dhe sa herë që unë kam shku të shpia e Borës për të fjetur, ka arë Donaldi, kështu që kemi qënë më shumë se shok, kemi qënë si vla e motër. Më ka diskutuar gjërat të vetat, i kam diskutuar gjërat të vetat. Ato momente që jam në përqafime, unë kam qënë shumë keq, emocionalisht, dhe pa dashur t'ja të regoj njërzve të tjere këtu rotu, kam shkuar, kam përqafuar Donaldin, sepse kam dirë përqafoj dikë, sepse nuk kam qënë mirë. Dhe kjo është gjëja dhe pikë, nuk ka asgjë më shumë se kështë. Se kështë. Halubimet. Ta i mendimi që kam thërë aty që parimet e mija janë këto dhe pikë, nuk dhe i merja të dashërin as eksin shoqes ngushtë. Kështu që janë parimet fortat mija dhe nuk është kështë. Ta një parimet. Pra. Oke, ta një mërë dhe nga të një mërë personalisht e kam ditur pa u futur të bora më ka përë. Kësela ishte është... Që sejme të jetë. Kërë është absurde. Kështë që... Kërë e kemi dëgjuar, e kemi pohuar kategorikisht. Oke, oke, tani po bëj lidhje në ati më abeti, nuk e dhjetë. Janë gjitha bajë gjërat, kupton? Tani nga momenti që ju e morët vesh dhe në fillim gjës, që kam një gjë që në her pasere nuk jam mirë, njëri ju vetëm që e dinte këse gjënishe Donaldi, dhe sa e ndi isha kejtë, doja një përqafim, e Donaldi e dinte, më shifte ma të sytit pikëlluar, dhe vintem përqafonte. Kjo vona, këtë kravo, mos të riu me sëmë. Donald, jo për t'i dalë në kravanorve të tjerë, po semi që vuan nga në këtë e ka thënë para tre ditësh. Pra, po. Tregu, më mos jarova këtë gjënë, po shumica e njerëzve kanë ditur. Jo, të flasht të gjënë tjetër, që të gjithë paka shumë e kanë ditur, sepse është diskutuar gjëja, që unë kam qënë që janë ngushtë e Borës. Po, Zema, të gjithë e kanë ditur që ti ke qënë shoqja e ngushtë e Borës, dhe ka njerës që gjithashtu kanë parë ty që je shumë afër me Donaldin. Ti nuk mund të falsosh perceptimin që ka Sheila, sepse atë ka parë, më kupton? Arban, mund të flasë? Po, Sheila. E vërtet që e kam thënë dhe këtë gjithë që kam shprehur unë ka qënë për para se unë të bëja të bised me Semin. Dhe unë në momentin që
kam folur gjatë me Semi dhe më ka treguar problemin e saj, kam ndryshuar komplet mendim në ato gjë që unë kam shprehur. Dhe më vjen keq, sepse nuk kam pasur asnjë tendencë që unë ta lëndoj Semin, aq më tepër që të ndikoj në marrëdhënien me shoqen e saj jashtë, sepse e vë veten në vendin e saj në këtë rast. Dhe të them të drejtën që në momentin që Semi mua ma ka rrëfyer historinë e saj, kam pasur ato dy ditë një pjesë të dërgjegjes që nuk isha do të rehatë dhe edhe e kam cekur pak në dhomë të rëfimit, por nuk mund t'ja thoja do të sepse i ishte një... E ka thënë edhe me mua, po, Barbana, po, dhe thënë kam qënë shumë e shqetuar. Po, e kam parë, pash të pishina adje, e pash. Po të thash, dhe realisht kërkoj shumë faljen që ofse të kam lënduar pa dashje, por nuk ka qënë ai qëllimi. E kam thënë që cili kanë ndu gjërat. Nuk e kam ditur. Fakti që unë e di anën e Semit, e kuptoj pse ajo e ka të nevojshme shpeshherë më shumë mbështetjen e Donaldit, sepse është një natyrë që e ka të vështirë të flasit, të shprehet për gjërat e veta dhe Donald, pas Donaldit ishta unë personi i dytë që e dija problemin. Donald, ti e ke ndier që një pjesë e banorëve ju kanë parë që ka diçka më tepër mes jush? Po mund të ketë pas rastin fillim, por jo. Pastaj janë sqaruar gjërat. Janë sqaruar gjërat. Gjën edhe. Si mendoni që është parë raporti juaj nga jashtë? Nga jashtë? Zbesoj. Qose njerëzit i njën gjëra, zbesoj. U mund t'a përqafoj pa problem, kush problemi. Njeri ju mund t'ketë shoj që njetë. Po, asë vetë fjallë. Dhe unë... Pa tjetë që po, më duket absurde që... Sidomos në të tilë situatë, duke ju që i shikoni gjërat më mirë, 24 orë, 24, që të mendoni që unë dhe Semi mund të kemi diçka ose thjesht fakti që ju e mendoni më bëni dhe mua ta mendoj dhe mua më duket jo, e kupton, jam kështu. Çfarë po thon? Semi? Nuk e di, me thënë drejtë, nuk është se e ka menduar shumë se çfarë mund të mendojnë. Fillim fare kanë qenë këto dyshimet e banorëve këtu që dhe i kanë shprehur e pasere. A, keni ndjerë do me thënë që ka patur dyshime? Jo, në fillim po, sepse ishim të vetmi që ne ishim shumë afër me njëri tjetrin, tjerët nuk e njihnin njëri tjetrin. Dhe ishte që pse jeni ju kaq të afërt dhe ka qenë diskutim me Monikën, që më ka thënë që o, tani e kuptova sepse jeni kaq të afërt me njëri tjetrin, sepse njiheni nga jashtë. Dhe janë sqaruar besoj gjërat. Semi para një jave, ka deklaruar publikisht që unë me forcë kam mbrojtur që nuk afrohem me të dashurit e ishit. E ka paralajmëruar publikun dhe ka dashur paralajmëruar dikë aty për jashtë. Unë di e mora vesh për atë, për Borën dhe e bëra lidhjen që është treguar shumë. Mendon që i ka dërguar një mesazh? Mendon që i ka dërguar një mesazh? Shumë për mua është shumë gjë. Shikoj, Bora mua më njeh për 15 vjetësh, më njeh kur un kam qenë 13 vjeç, kështu që nuk ka shanse që ajo të mendojë. Themi nëse, themi të të bëj një pyetje, nëse kjo gjë është parë gjithashtu nga jashtë me skepticizëm nga një pjesë e publikut. Nga një pjesë e publikut, besoj që me kalimin e kohës. Si mendon që është ndjerë Bora? Nuk e di të them drejtën, po Bora njeh shumë mirë, kështu që jam e sigurt që nuk do kishte shanse të mendonte diçka për mua. As për Donaldin është 100% e sigurt. Dalla. Kur flasim për diskutime, që unë besoj e dashuria tyre, unë ja shoh syt Donaldit për këtë për Borën, di gjëra për Borën që do Donaldin, kështu gjëra, nuk më shkon mendja te këto gjëra, janë shumë të mërshme për t'i çunë për mend. Edhe kjo gjëja që kam thënë për çu mesazhe, nuk po të kisha pas nevojë të çoja mesazhe, që është time të ngushtë, nuk do ishte më shaj më ngushtë. Nuk do ishte më shaj më ngushtë. Po jo shpirt, sepse më njeh shumë mirë. Kështu që nuk besoj që ka nevojë ti çoj mesazhe. Jo, ajo është pozitive. E di, po e kuptoj. Tani po bëj lidhje disa gjërave. E kuptova çfarë thënë. Në atë mendjen time. Edhe mundohem t'i gjej përgjigje, akoma nuk e kam shumë qartë. Nëse fakt është që sidoqoftë gjëja Donaldi me Semin janë dy trupa një mendje. Kjo është ajo që mendoj. Për sa i përket situatës tonë në shtëpi. Okej, mendon që ka një aliancë të fortë. Ja zakonisht. Me mua më bëtë qëve. Stash një gjithë të re. Po, jo, në mua. Më shumë se shë mund tjetë Fifi Graniti. Më shumë? Më shumë. Nga ana psikologjike flasim, ha? Balina? Është jo arsyja, Ilir, se ti... Le themi, u kryua jo situata që u kryua të martën?
Jo, në qëse... Me semjen me Donaldin, me qënë se i shikon si alans fort aty brënda? E kuptova, në qëse do... Do isha me zhuar, nuk do ishkoja kunder shoqes Donaldit. Po, do mundohesh ati bëja miqë, unë thjesht pata një loj... U mendoj se jetë shumë i zgjuar, edhe ti, sikur asgjë tjetër, me atë situatë që u krijuat, ne të pak të në kuptuam nga jashtë, që u bë një matje force, një matje muskujsh, u bë një ndarje shtëpis, u kuptua kush është me kë, dhe me zonë, ca gjëra u arritë nga jo situatë? Unë me Donaldin kisha 14 ditë që ndanim kitën tavolin, ndanim cigaret, unë Donaldi Sabjani, ishim shumë të lidhur. E vërtet, po në fund fare vetëm njëri dhe fitoj lojën. Që nuk isha arsye që të shkoja kunder shokutin. Në fund fare vetëm njëri do të fitoj lojën, sa do miqë të jene. Për të mbaroj një sekund, se ti aty unë jam këtu dhe nuk kuptojnë. Dhe kështu që nuk ishte kuptim të shkoja shokutin, cilin ishte i vetëmi që pritan këtë shpi me një ndjesi komplet ndryshe nga gjithë tjere, sepse ishte i vetëmi njeri që unë kam takuar dy herë, që se zgaboj një edhën time, për para se ty isha këtu brënda. Gjithë tjere të ishin komplet të panjohur. Kështu që në që se është ajo që thua ti, dhe isha komplet, nuk e ti që a emri ti vej. Ti shkoja kunder shoqes më të ngushtë Donaldit. Jo, unë pyeta sepse kjo është një lojë, gjithë keni hyrë për ta fituar lojën, edhe është fare normale që se cilit bëj lojën e vetë. Ne gjykojmë lojën jo njerëzit, pa marse loja të regonë sigurisht edhe për loja që zjedim të regonë dhe për njeri unë sigurisht. Unë nuk po masja muskujt vas njeri, unë thjesht kisha një... Jo, ishte një matje muskujt për gjithësia tjo u kuptuan forcat. Matja i muskujt... Dhe më zonë, ajo situat kërjoj... Matja i muskujt vet doli në një monë... Përdo ti... Së nuk zure mund. Matja i muskujt vet doli në një moment të dytë, komplet papritur nga ana ime, se unë nuk e prisja një... eksplozion kaq të jashtëzakonshëm nga ana e Donaldit për mbrojtje të A është vetëm njëri që i mendon një mendje një tru? Unë e nisa dua të kuptoj vetëm a është vetëm nisi debati me Semin, jo me Donaldin. A është vetëm njëri në moment dytë? A është vetëm njëri që i mendon një mendje një tru Semin edhe Donaldin apo ka edhe banor të tjerë? Po. Po. Njësoj si Iliri. Njësoj, po. I mendoni njësoj si Iliri. Në rregull. Jo, ndërsa unë nuk e mendoj kështu, sepse unë Semin e quaj gotës të zgjuar edhe... Jo, nuk kam që s'është e zgjuar. Thjesht a janë bashkë apo jo? Lore ka mbaruar mendimin. Po jo, sepse... Jo, po në momentin që ajo ditë të përgjigjet vetë, në momentin që ditë të përballet vetë, atëre ka mendimet e veta. Po kjo s'do të thotë që s'mon të rri me atë, dhe s'mon bëja lansë me atë. Po mima, ajo do rri me atë, kush e detyron atë të mos rri me atë, se që shkjo tani të mos rri me këtë? Ajo është gjuarësim vete që t'jen një mëndje. Po jo, zotërisë, asë njësë detyron do t'jen mos rri me një mëndje. Që shkjo, nesë mund të rri me bashkë, shumë. Ardit, ti mendon që Semi ka ndjenja për Donaldin? Arbana, unë nuk e kam ditur fare për misin e Semit me Borën dhe jam shprejur dhe në dhomë në rëfimit që shof një loj shkëllqimin ndryshe nga ana e Semit, por tani po e kuptoj misin tënde. Jo, nuk ka si që përqesh, unë nuk e kam ditur mi misin të uaj, unë kam vetë shoqërisht super të ngusht, por mendoj që është parë ndryshe, mendoj që është parë... Si? Ta përqia do ta kisha ngrënë, ka që do ta kisha kuptoj. Në regullë prapë, unë nuk e dija këtë gjë, dhe unë kam thënë që nga ana Donaldit ma dje nuk shof asë gjë, përveç se shoqërisë, po nga ana Semit kam pa një lojtë të shkëtë. Përqia do e shqipi dhe reagoja, kështu që... Në regullë prapë, po unë nuk e dija... Kështë kam shu si njëri unë që shofë edhe në qofë se kam një gjë që së më shkonë, jam... Shiko, mesash, në këtë shpita shërit përjetohen në mënyrat të ndryshme, kështë që unë nuk mund të kuptoj si e përjetohen në mënyrat të ndryshme. Po, jo, ku të asfem shtë të dish, nëse hynë dikur tjetër dhe më përqenë, dhe e kuptosh më base se si reagoj. Oke, pra, e kuptova që ke shoshet në ngusht dhe tani e bëj lidhjen. Si? E mendon jo vërtet apo... Dijo, në shumë se kam diçka për të thënë, e them 3 milion herë dhe nuk është se më intereson shumë. Po, sepse vetëm unë t'i shumë e cepave, vla, unë s'di që pra cepave për dikë. Jo, e kam thënë 3 milion, cepave rinë ju, në fakt cepave rinë ju të dy. Kur kam diçka që flite për Fifi dhe Granitin, i them, Granit, si qa po bë një plak? Cepave rinë ju të dy, jo ne. Por, nuk flasi për njerije. Ke pare një video aty që flasi për njerije? Si? Po, unë si këni dalë në video, të dy barë duke parë... Donald, tyre si ti vogërë. A jam putur apo jo, tani... Donald, cepave keni folur dhe ju si stafi të gjithë, që shemë... Shpiti, për... Mendime, pa ti me doke. Komende dhe mendime në shpi do flasi, po të bëjnë të dy strategji këtu,
Nuk kush ka bërë strategji. Po pse kush ka bërë strategji? Cepave ka qenë Fifi, cepave, cepave keni folur dhe ju. Kemi qenë për muhabetin e granitit dhe të Fifit ka qenë Ariola, kam qenë unë Donaldi dhe nuk e mbajmë se. Dhe atë natë granitin, më shumë bashkë kemi folë që të kam pyetur Plako çfarë po bën. Po po. Që të kam dhënë një dy këshilla si shok. Po. Po pra, po mos thuyshë, mos thuyshë ne nuk flasim, nuk mos thuyshë ne nuk flasim. Po po se di, un po shikoj tani. Ai është mendim. Vetëm se ne nuk flasim dhe ne, është mos normale, se ne nuk flasim dhe ne gjë tani. Po në rregull, mendimi është se ato gjërat xhirohen dhe mund dalin aty. Pikërisht, semi Donald. Madje, madje, semi, madje mendimi im nuk doli fare për ju të dy dhe un kam folur për ju të dy dhe ja thash prapë në sy. Pavarësisht se doli dhe mund të heshtja, por un diçka që kam e them dhe nuk është më intereson shumë prekët dikush apo jo. Semi Donald, duhet ta pranoni që raporti që ju keni nuk është një raport shumë i zakonshëm. Pra, nuk është se të gjithë kanë një raport kaq të ngushtë për shkak të disa faktorëve me ishin e shoqes ose me të dashurin e shoqes. Pra, jo për të justifikuar, po mund t'i prisni edhe komente të tilla nga banorët apo nga publiku. Për afërsinë që keni qenë me njëri tjetrën, ju keni qenë realisht shumë afër me njëri tjetrën. Ne ju shohim 24 orë në 24, nuk është se ju shohim vetëm 1 orë në ditë, e kupton? Po, po. Kështu që jo për të justifikuar absolutisht ata që kanë menduar që keni diçka më tepër, por le të diskutojmë se pse është parë kështu. Do të thotë njerëzit nuk kanë shoqë jashtë, ku diun? Nuk e di si mund të rish me një shoqë që ë? Ti si ri me Samantën? Si, unë me Samantën. Unë Samantën e kam shumë më shumë se çeni ju të dy. Nga diti. Si, po sepse Samantën e njoh për më shumë vite se ju të dy dhe e kam shumë më shumë se ju të dy. Por, unë asnjë moment nuk ri as sa shrini ju të dy. Okej. Kështu që kjo është shumë. Unë nuk e kuptoj pse duhet kaq e çuditshme të kesh një shoqë. Jo, s'është e çuditshme fare. S'është fare e çuditshme, por janë ca lloj, janë ca gjeste. Po e dhe, si kemi njërë vetëm, e bëra unë kasti tu rastisi që unë e njo. Mos t'i flasë, të bëjmë i pokrit, që të bëjmë, më thuaj. Sem që njësë nuk të flasë më shpiti që Paloma të flasë që, ose në një tjetër tu. Po nuk më rri 24 orë me Monika. Po dua më të rrise, me ty nuk më shko më vetëm. Dakor. Dua të rrime, si të ndalë të rrime, të rrime. Po të rrime, nuk është gabim që të rrishme njëri që ti ke, ti mi, nuk është gabim. Edhe unë nuk po luaj. Nuk po luaj, ndoshta e keni frikë ju këtu që un po luaj, ama njerëzit jashtë do shkojnë ndryshe. Po, se fakti është se thon, ti më ke gjuar mua për gabimet e mia dhe ti kam pranuar me shumë dëshirë. Një këshill që po ta jap, po ta jap njerëz dore, atë që ti është zgjedhja jote personale. Në këndvështrimin tim, ndoshta do ishte më mirë të luani të ndarbër. Po nuk po luajm se ky është problemi pra. Për mua banorët, të cilët kanë pasur mungesë informacioni për Semin, për Donaldin dhe për një tjetër marrëdhënie që është jashtë, nuk kanë asnjë faj që kanë menduar se midis këtyre dy personave ka diçka. Unë kam qenë një ndër ato që kam pasur mungesë informacioni dhe kam menduar të njëjtën gjë, sepse ne nuk jemi në trurin e njerëzve, ne nuk jemi në zemrat e njerëzve, ne nuk e dim se si njerëzit i krijojnë marrëdhëniet me njëri tjetrin, qoftë ky shok apo shoqe. Pra, nisur nga kjo, ka lënë vend nga mungesa e informacionit për të menduar që mund të ketë diçka më shumë. Por, këtu mendoj që s'ka asgjë për të shqetësuar. Donald, mendoj që nuk ka asgjë as për të ngritë zërin, për të treguar, për të mushur me njerëzve. S'ke nevojë të mushësh me njerëzve. E rëndësishme është që sot u qartësua diçka, mendoj që dhe banorët aty brenda janë më të qartësuar. Arbër, unë po diskutoj për faktin që ju keni ardhur vetëm të rini vetëm. Ju rini vetëm, kjo është gjë që thotë, asnjë nga ne nuk erdhi dysh këtu. Jo, jo, shiko, ti mund të rish me këtë duar, edhe ti mund të bësh edhe 3-4 katër se ti. Realisht, të betohen se më zgjodh dhe pyetje, sa do merr fillimin, mos secili zgjer, pa të lutem. Secili zgjer talin ta luaj lojën si do vet. Po. Më kupton? Brenda të dhomë rëfimit më zgjodh pyetje, mos do të penalizoj kjo gjë edhe kam qenë kështu. Do më penalizoj mua pse? Se unë porim me një person që kam qef të diskutoj me një person që kam kimi. Donald, pyetjet që bëjnë të dhoma rafimit, që bëjnë në studio dhe që bëjnë kudo në këtë Big Brother janë pyetjet e publikut. Dhe natyrisht ka shumë nga ata që pyesin mos vall, okay. Do ta penalizoj kjo gjë Donaldin dhe shumë e drejta pyesi të Donaldin. Dhe mund të të pyes edhe unë tani. Mos vall mendoj që do të penalizoj kjo gjë. Nuk e di, faktikisht unë kam qef fundori. Okej, okay, Donald, mund përgjigjesh, thjesht, është shumë kollaj. Thjesht përgjigjesh, kupton? Shumë thjesht. Po nuk po vëlloj. Okej. Gjithsesi, në shtëpinë Big Brother sonte ka ardhur një person që do të flasë me njërin prej jush.
ai person që ndron tani, shumë pak metra larg dhomës së ndënjes, juftoj ta shihni në ekran. Okej, do kthehem tek ju pas pak. Do the right thing. Çfarë thot kjo, jo kjo? I që natët. Ai, të do në. Haro gjithë. Please? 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 Po, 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 thjesht e disi, e disaj trupë të jenë, thonë. Jo, çfarë thot kjo, me. Jo, çfarë thot kjo, çfarë thot kjo. Sa Havana, sa Havana. Nëse je ti, nëse je ti qaj që keme shku, se mërët me kone dhe kjo. Nëse je ti. Kjo, jo kjo. Please. Zemër, gjithmonë, ajo është. Vjeta është shumë shkurtër. Ajo të fisnikë rëndë. Zemër. Sigurojmë që nuk dëgjohemi në shtëpi, vetëm lidhje me ta. Shikojmë që Donaldi e po e përjeton me ankth praninë e Borës në shtëpi, sepse ndoshta as nuk ja merr mendja që Bora në fakt sot ka ardhur për Semin. Vetëm pas pak, kemi me Big Brother VIP live në ekranin e Top Channel. Qëndroni me ne. Faleminderit. Ja, to që kemi folë, ne, ne i gjithë dhe këtë pa. Se jam edhe unë këtu, kështu shpesë, si sigurë për më të ne. Dhe shofi, se është budalit. Pa, pa, ato jashtë, po njerëzit jashtë, se njerë e këtu se nuk e dinit. Po ata njerëzit jashtë? No, ma, unë e disha, pero, unë në mjërë e mika, të qëndë të në qëra. Unë në mjërë e miqi. Është përden që ofësë hume këtë njëri ju, nuk kam qënë shumë jasë të jashtë, sa që jam këtu. Mua ka qënë shumë e vështirë ke i gjëja këtu, kuptonë? Të merë e vështirë dhe i vetë, nuk mund të shkuja ta një të qaja pa lëmë. Ma, absolutamente. Në gjitha gjëra që me ndroja, në gjitha gjëra që në vinë, në që të nardë, në sikur vetëm për të qajt, ishte tjetër gjë. Arditi, ishka qenë sytë. Së më ke parë ti zemë, se si më shka qenë sytë. Se më diti që atë dhime sytë. Që i fjo të qështë?
Drejt sa e bukur është. Edhe ty sa shkëlqeka në ta sy. Ma gjeno fur shkëlqeka të. Of, jam tjetër njëri kur da qëroj është për ti. Humba, s'fare. Se mu ka ke preske. Përve si sus të molli. A, tani, mos të lini këshu. Të se fëtë brenda, në mikrofoni? Tani morë dhe shikoj mua pëse i kam bërë masajtë dhe. Ska e shumë, bërë qefë. Bërë qefë. Êshtë një batu. A, të fërë. E, të fërë. Po e përtja të fërë. Përtja të fërë. Përtja që i bërë të ke masajtë. E, të kështë e ziu. E, gjumë dhe pashtë të këshu. Pashtë të ke pa bora të gjë. Mi se një rikëtyër drejtë për së drejtë në ekranin e Top Channel, sonde me Big Brother VIP. Jemi gati për bërë një sërpriz shumë të bukur Semit. Lidhej me shtëpinë. Yje, më dëgjoni? Po. Ja të kjam sërish me ju. Donald, po të shojmë pak të tensionuar. Si? Jo. Jo? Kusht ta ka dhuruar atë Brizelik, Donald? Romeo. Se shikoj që po e prejk gjithë kohës, duket si kur kërkon... Kërkon me ndim, kërkon ndim, kërkon një orientim. Only the brave. Qa me ndonë, Donald? Se dje. Qa ndjesit kërja? Me pare punës që jenë shumë qinjë. Jenë shumë të qinjë. Se? Po pëse duhet apë një të gjithë? Êshtë bërë është mbushur me djerës të ftota, për ju që nuk e ndjeni ndotë. Me djerës dhe me flutra. Pasi. Kemi flutra si fitoraj. Semi, po ti si ndjesh? Unë me dhe në drejtë ndohë shumë të takoj për vete, po... Me qënë së këj bëhet kejtë, sepse ka një tjetër lojnë ndjesie, them, okej, ik, vla, sa unë dojë shofë. Unë e kam tërën edhe... Unë e kam tërën dhe kupara, edhe ditën që po diskutoj për këtë situatën, kisha qef të nga të smoja se vdes për atë historinë atë kryrë, se si janë njohër, se kam qënë aty kur janë njohër, edhe mënyra se si këtë të përgjigje, janë fix ato sytë që e shifte atërë në filim, këshu, do më thënë, e shifte neve, po ndërkome mëndjen të Bora, ishte njëri ju me i dashuruar në botë. Donaldi thotë që nuk e di se është i turbull, po unë jam e sigurt. Ja, ta e shëpo, po. I dashuru, edhe është njën të përgjë, vetë mja vajtë që e ka dashuru edhe si përgjë. Më shumë. Kjo është i turbull. Okej, Semi, të lutëm të vishë në dhomë në rëfimit. Okej. Okej, Sem, ja të kemi bashkë, vetëm. Okej. Si ishte për Donaldin? Jo. Êshtë për mua? Ishte për Donaldin, ajo ka ardhur në fakt flasë me ty. Drita ime. Qëfar me ndonë që do të thotë? Si me ndonë që ju ka parë gjatë gjithë kësaj kohë? Si e ka përjetuar këtë hyrjen e të dyve? Ju jeni të dy njerës që le temi ti i akoma a i deri para pak mua ishka qënë shumë prezente në jetën e saj. Si e ka përjetuar gjithë të vëmëndje? Shikoj që unë e pasere, dhe më thënë e kam gacmuar Donaldin, unë e di gjëra që kam kaluar. Edhe kërë kam gacmuar tiret, kam tentuar të rikëshu si në heshtje, thjesht të hedhë në i gjë. Pas të kërë u hapa i diskutimi, më thënë drejtën kisha shumë dëshirë të dinin dhe gjithë tiret, se sa e bukur është historia tyre. Edhe të thoshte me zë këtë gjënë. Edhe pas të kam ardhë një momentu të edhoma rëfimit, dhe kam thënë i shala Bora nuk më vret, që e kam gacmuar edhe kam thënë gjëra që
si më thënë për dashurinë që Donaldi ndjen për Borën dhe që unë e di që Borën ndjen për Donaldin. E di që gjërat janë. Ti që gjërat janë si këtë që në styre, sepse kanë kaluar gjëra, janë zënë, ka pasur ato gjërat e veta. Edhe shpresoj të mos më vrasi që po i them këto gjëra, por unë e dua shumë Borën dhe Bora e di këtë gjën. Themi, për para se të takosh Borën, dua të them diçka. Okay. Ti ndoshta do dalësh sonte nga shtëpia e Big Brother dhe nëse del do ta mësosh vetë sapo të biesh në kontakt me një telefon celular, por dua të jem unë ajo që ta tregoj paraprakisht se marrëdhënia, raporti yt me Donaldin është komentuar jashtëzakonisht shumë në mediat online në Shqipëri. Dhe është interpretuar edhe si një raport më shumë se sa miqësor. Këtë po, por dua që ta dish. Okej, okay, po Bora jam e sigur që se ka parë ashtu. 1 miliard%. Në regull, atëherë unë do të ftoj të hapësh derën që ke për para dhe të shkosh të takosh dhe të dëgjosh se çka për të thënë. Se do të më shtosh angë? Jo, nuk dua të shtoj, po... Shqipo, mua nuk më ka marrë malin e shumë sa ty, se unë të shofë gjithë kohën. E di për qa më merë malin? Që të diskutoj me ty për gjëra që shofë këto. O, si qajon me ty si fmi. Pse duhet të pushë kështë? Ka më shumë malin. Shpirtin. Dhe vogla ime? Edhe... E disa të kam menduar që mund të kalojë këtu edhe doja të ndija energjinë, sa e risha keqë. Pa i gjeja në jetë e Donaldi atë energjinë tënde. Edhe i ka përqafoja dhe të dua. Qetësoni. A shumë dova shumë? Jo. Këtë si të bukresëm. Pse thonë ata ashtu e që përna shofin ndryshe jashtë? Po të shketi si të shofin jashtë? Unë e dija që ti së ke atë mendim, po pse thonë? Sigurisht që nuk e kam atë mendim. Jeta ime. Ej, duhet të qetësohesh. Jam shumë keqë. Pse je keqë? Nuk ka di, e pas të jam duke sigur të atë dalë, sigur së rejdo. E di, e kam parë prende e erda. E di se të shof, që i e stresuar, një moment t'je mirë, pas të e mërzit është prapë me qdoj që që të ndodhë. E, kujton që për qa u fute këto? Ti e ke sfid personale këta. Ti e ke sfid me vetën. E di. A të kuja delë. Ku që stop. Kuja delë në të vita. Unë shumë kremale të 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 Do të takoshim dhe njerë këshu. Këti, takime tona duhet të jenë këshu, vetëm të hapemi, të flasim, të thëmë që duhet gjë. Një mërë zitë për atë që kam thënë, që kam treguar gjë. Qa ke treguar? E li në njështë të një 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 Nuk keni lënë gjë pa të të një. O, Semi! Qa i ka të si të një Lëre, më mundësoni ligjen të këllë. Po se e i shketi u bë keqë, u dukës dhe unë thash, okej, më ka marrë mali për Borën, u bëra keqë, po... A i ku farë, arroj që ka këtu kamerë. Semi! Duke të arrove dhe ti që ka këtu kamerë. Semi! Je lumëtur. Njëri ju me lumëtur në botë. Ndërëtë i, shumë të duha. Shumë të duha. Jeni shumë e fatë që e keni njëra tjetërë, në? E themi gjithmonë në fakt. E kemi thënë këto 15 vite, gjatë gjithë kosa. Me fatë jemi, se kemi kaluar 15 shpirë, se themi gjithmonë 10. Po, 15, i ku 15.
Ne di që ju jeni mikesha prej shumë kosh dhe jam shumë e gëzuar që jeni takuar në këto rrethana që se kështë imaginuar kur dhe po jepni gjithsesi një mesazh shumë të bukur për ato që ju shohin që ndonjëherë misia është më e rëndësishme se çdo gjë tjetër, se lojrat, se strategjitë, se çmimet. Shikoj, ne kemi thënë gjithmonë me njëra tjetrën që ne kemi shumë më tepër arsye për mos të ndarë kur me njëra tjetra se sa gjërat e vogla që ndonjëherë mund të prishin qefe të vogla. Kështu që duket se tjetrën do e kemi gjithmonë. Duket se Semi është shumë e rëndësishme për Borën. Shumë vërtet. Edhe Bora shumë e rëndësishme për Semin. Shumë. Dhe duket gjithashtu sikur Semi është nga ato që beson akoma te kjo historia, për cilën me sa shohun Semi nuk qe ka as e vetëdijshme që kanë folur kaq shumë o Bora. Pse nuk kemi folur sa? Shiko, një nga gjërat më të rëndësishme që ka Semi është sinqeriteti deri në naivitet. Mm. Kështu që i harron edhe kamerat, harron edhe me kë është edhe flet kështu gjithmonë pa filtra fare. A je mërzitur ti që kanë folur këta pak si shumë për të privaten jo, tënde? Jo, nuk jam mërzitur se fundja nuk është një histori e shumtuar, është histori për të bërë film, kështu që. Mirë, po ju lëmë pak vetëm dhe pastaj do duhet të duhet të ndaj. Oh, ai të kam parë shpesh që mërzitesh, a? Po, po, si t'ja bëj, më vjen, më vjen, nuk si të vjen, të vjen, nuk të vjen, a është kjo lufta jote? A ka ardhë të utim poshtë është të gjitha, frikra, çdo lloj gjëja, po ja del. Kështu që je shumë, shumë mirë. Ki e parasysh këta. Unë jam shumë krenare për ty, mami, babi të shofin 24 orë dhe janë shumë të lumtur me ty. Lona, sot po flisja, po bën gati valizhën e bebit se... Jo! Ok, Bora, nuk duhet të regojnë shumë gjëra, Bora, ka jashtë! Si të lutë! Dhe jeti peshore, dhe të zhjurën. Një tjetër si ty. Në jetën e Borës. Mirë, atër goca më duhet ju ndaj. Mosë, më duke zëgupim kafe. E mori energjin e duri, a je karikuar tani? Edhe stop, se ne të shojmë kur je e mërzitur. Shtu isho? E di, që ju më dojmë, këta këtu jo. Jo, jo, se, kuptohet, gjitha ndej. Të dua, të dua, të dua. Atë ju lutem mundsoni lidhjen me shtëpinë? Pse pati? Jo. Semi, Semi, të lutem nuk do duhet ta komentosh të situatë tani, po pak më vonë. Okej. Sepse nuk kanë parë asgjë. Okej. Që është kënë gjithë në mufë? Nuk nashe të bëjnë? Nuk nashe! Maria, a pi vini raportë? Maria, në qitë po. A pi vini raportë, në? Po, u bëfto direkt. U bëfto direkt. Ishtë se gazmore, bregu të atje tej. Si ishte ajo? E mbamë? Okej, sigurohem që dëgjohem tek banorët, të dëgjohem në shtëpi? Po. Në dëgjohni? Atëherë, Donald. Kamo. Mirë Albana, mirë. Mirë Albana, mirë. Me qënë se e ke një 5 metra largë, kotë të të pyes, mos do kishe qef të atakoj e Borën? Pa, pëse është tu? Êshtë të doma surprizë. E, di mu e mura vesë, po. Të qënë? Jo, jo, po të pyes, a do dojë të atakoj, po të pyes, do dojë të atakoj apo jo? Po, në. Thank you.
Okej, po vetëm se do më duhet ta pyes edhe Borës, se nuk e di nëse ajo e do këtë gjë. Kështu që ju lutem më mbyllni lidhjen me dhomën e ndënjes dhe më dërgoni të më dëgjoj vetëm Bora. Jo, edhe do presi reagimin tim. Jo, bëj çka ik. Dëgjojmë te Bora? Bora, më dëgjon? Po. Okej. Fillimisht ishte moment shumë i bukur dhe shumë emocionues dhe faleminderit që e keni ndarë me të gjithë ne, me të gjithë publikun këtë që ka qenë bukur që ju keni me njëra tjetrën. Dhe përpara se të ikësh, duhet të të pyes nëse dëshiron apo jo të takosh Donaldin. Sepse ai kërkoi që të takonte dhe është fair enough të të pyes edhe ty. Nëse dëshiron apo jo. Kërkoi ai? Po shpreu një dëshirë dia. Shpreu një dëshirë. Shpreu një dëshirë. Zon. Okej, po pse duhet të ndoste këtu? Jo, nëse nuk do, nuk do të vënë siklet? Jo, është okej, okay, thjesht më duket shumë e siklet. Okej, po i them. Shkojmë të Donaldi, ju lutem. Apë një vidi me Donaldin. Donald! Po. Ajo tha jo. Ajo tha po. Okay. Mund shkosh. Atër kalojmë një hapësirë shkurt të publicitare. Mund shkosh, Donald, mund shkosh. Mund të shkosh? Mund shkosh. Donald! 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 Më dëgjon? Po. Ja aty te dera. Ja të futem, më vash. Prisni, ç'ke? Okej, okay, jo. Prit, shiko, Donald, një sekond. Ej. Se realisht ka publicitet. Do të them unë ku mund futet. Publicitet. Shkojmë në shti. Ju lutem më mundësoni lidhja në banorët. Yje jam sërish me ju. Po. Donald, po, mund të shkosh të Bora. O, Donald, po ku shkonu? Aty, o, Donald, aty. Thank you.
4 orë kamera. Çfarë po mund të bëj po thua me Coco Flet si u solla? Thank you.
nuk i tregon ndjenja edhe si ta shoh. Kenga kenga. Do të trathoj se mi me... Do të trathoj unë ty me Semi, se kështu po mendon një këta. Ciao, Ika. Gjot! A? That was good. Edhe aty e pesisht ishtë kështu dhe do puti, jo. Jo, jo, kam... Unë me do që ti duhet të lash këtë të riko... është bëllur e histori. Eh, more. Zëmra po pa tjede. Okej, shkojmë tek Bora, ju lutem, më mundsoni lidhje, nëse nuk Bora pas ka ikur normal ka shumë emocione sa s'i bën dot në atë shtëpi. Me drejtë shkreta. Po do doja ti toja që banorët i ka sill nga një dhuratë, ju lutem mundsoni lidhjen të paktën me banorët. Le të kënaqem. Atëherë më dëgjoni, jam sërish me ju.
Arbana, jam shumë e mirë. Jam shumë e mirë tani, ashtu, ashtu, Donald, ashtu, a? Sigur isha shumë e keqe, Donald. Po, po. Para 10 minutash. Jam shumë e mirë, po dhe Bora është shumë e mirë, sepse ju ka sjellë edhe të gjithëve nga një dhuratë që e keni tek dhoma e Grimit. Bora dizenjon edhe kostume tutash sportive shumë të bukura, që ka dashur t'ju adhurojë të gjithëve që t'i keni aty. Kështu që pas pak mund të shkoni t'i merrni. Po. Nuk pati kohë t'ju a jepte shkreta se nuk e la dikush, nuk e la, nuk e la dikush. Për tjetër gjë erdhi, e tjetër gjë... Na doli. Ja, ta, të gjithë, bërë të mirë, atëherë. Mirë, bravo, Arbana, bravo. Nga një moment me emocione në tjetrin, është momenti që të mbresim zarfin me emrin e teleminuarit. Po, po, pse, pse direkt? Faleminderit. Po po të vitha unë atë këtë. Hajde këtu. Hajde për shëtet. Ah, jemi të kafë. Ne jemi. Hajde. Publiku ka vendosur. Okay. Se banori i parë VIP që mund të vazhdojë qëndrimin në shtëpinë e Big Brother. Dhe garën për çmimin e mas. Është Kledi. Yeah! Yeah! Okay, guys. Hi, the girl with my mind. Thank you. Love you guys. Publiku ka vendosur. Se banori i dytë VIP që mund të vazhdojë garën në shtëpinë e Big Brother. Për çmimin e madh është Semi. Publiku ka vendosur se mes Palomës dhe Arditit, banori VIP që lëson të përfundimisht shtëpinë Big Brother, duke hequr dorë nga çmimi i madh, është Arditi. Ardit më vjen keq. Duhet gjithsesi si ta marrësh goglën me biletën me vete, ëh? Të shohim nëse Fati do të jetë me ty në studio. Të dua shumë. Paloma vazhdon që ndronë në shtëpinë e Big Brother VIP, ndërsa Arditi është votuar nga publiku
si personi që duhet largohet sonte. Gjithsesi, sapo ai të vinë në studio, do të kemi mundësinë të shohim se çfarë ka rezervuar fati për të, nëse ka një bilet kthimi për në shtëpinë Big Brother apo nëse jo. E Ardit të pres në studio, ha? Ja të këshojmë Arditin që fust fatin e ti dhe të ta zbulojmë nëse do të ketë një mundësi për të kthyer sërish. Ju dua! Qa? Atëherë, pas pak do të rikthehemi në shtëpinë Big Brother me të tjera emocione dhe do ta presim edhe këtu në studio të eliminuarin. Shikojmë Fifin që është prekur, po qan nga dalja Arditit, ka qenë besoj një nga banorët që përveç Granitit ka patur më shumë miqësi. Të zbulojmë nëse Arditi do të rikthehet apo jo në shtëpinë Big Brother dhe kemi edhe një surprizë të madhe sot për Ilirin. Qëndroni me ne. Direkt po, po. E kishim si stimuluar, e ke parasysh ku? Po, po, rezervën e darkë. Nina e kanë mbyllur pastilin e shpirtit. Ulu, ulu. Jo, ti tira mikrofonin në dorë. Afro, Sabian, sërini atë. Po, mi më, kleti nuk ka 7 byth. O, sa, ajde di këtu se në gjajmë si të ndarë, janë dy këtu që. Dinamikën nice, po, si shtu. Që më thamë, ke përti së në gjajmë në gjithë? Që të thamë? Që të gjovë? Që ka bërë? Hajde, meri vesh. Që ka bërë me masaj beniale? Një. Në t'jo? E nga këto më të jenë? Shmëtë jo. Po... Ti e normali të më. Gjëjtë të ti? Po... Si të të? Jo, së është normali, dhe ti e dimi që së është normali. Që më kanë gjenë qepi, më thoma, me a dy gjenë. Për masajin. Nuk e di pra për masajin ashtë. Për masajin, ose frama, ose frama. Ska kokë. Kam të kokë për... Ne, ty të një për... Edhe, Semi, kur i thash e blonja, të së lë Vlora, pa ja, me më tha mua... Ora, është dhe ajo nga Vlora, ja? Po, nëse dhe që ishe dhe ajo nga Vlora. Êshtë brënda nga Vlora, apo? Ajo, dhe shenjat e horoskopet, kjo Virgjëresh ajo Britsjap, Vlora, Vlora... Po pas keni luft, kush do mbrej flamurin për dit në shpirë, bi? Po, shpirëti ti e pedha aty, sëmë së... Si mësu edhe asë njëri surë të kojë. Asë njëri. Tash me vete, o zoti më dhe. Që shkemo ku e keni mësuar, këta sy më sy mërë duhet të rini. Më sy më sy këpë më kokë mërë. Surë të njëri sy që tjetë kishtë më i këshu. Më i burt, më i... Po pëse duhet ajo? Do zoti ka të bilejtë në. Më kote mërë. Prapë, më doha kohë gjithë klisja të bëja, këto nësë. Spatë më asë kohë. Prapë? Ndodhe shumë gje e bukur, të lutem, mbaje këtë. Se ishte bukur, të... Po ishte shumë bukur, ne qam, ne bërtitëm. Si mos ishte bukur? Ne qam, ne u dërritëm. Drejt përse drejti në ekranin e Top Channel, të ndisht një Big Brother VIP me emocione shumë forta sonte. Nërko në shtëpi po shikoj që Fifi është mërzitur për daljen e Arditit. Të lutem, mundësoni pak lidin me të se duat klas me të. Yje, jam me ju, duat të jasë pak me Fifin se shikoj të mërzitur. Fif, je mërzitur për daljen e Arditit? Se? Po, e kam shumë gjanë, edhe e një Arditin prej jashtë, edhe di qëfar tipi është, edhe kom bashkëpunu me Arditin një dy kongë tina, edhe ja një mërëndësin, edhe... Më po mjenë keq në ashtat që si kom dalë në kra, kur kanë folë krejt për Arditin. Edhe me ardhë kështët kur tha Arditi, isha kështë, e pa pregatit komplet. E pash. Pavarësisht që ato që u folë për Arditin mrena, edhe sa nga cimimet jo mboe, tërë me referi, Arditi është artist, edhe është djalliri, edhe e ka... jetën për para edhe qovë zotin me ta. Okej. Fifi, ka dalë nga shpia Big Brotherit, mu se dramatizo. Jo, e thash në aspektin e mirë të fjallës. Prejtën gjërat bukra. E para njerë, ndoshta ka biletin e këtimin dhe këthejt, po edhe në që fëse nuk këthejt, e prejtën vetëm gjërat bukra, sepse kjo përvoj për të gjithë ju, është vetëm piknisje e shumë gjërave të bukra që ju prejtën jashtë. Po ajo që duha të pyes
ka të bëjë me një situatë të përpara disa orëve ku ishte i përfshirë edhe Arditi. Dhe ti e di se për çfarë kam fjalën ku ne të kemi parë vërtet të mërzitur, shumë të mërzitur. Po. A mendon që publiku e ka penalizuar Arditin për atë situatë apo jo? Jo. Jo. Se unë ja kërkova me ngulme dhe e kërkova që pikrisht për këtë moment tani unë mos më kon këtë situatë. E imagjino po të mos ma kishte thënë ta kisha prit tash këtë situatë, na kupton? Jo, në fakt nuk ka asnjë situatë. E shqyr, edhe më mirë. Nuk ka asnjë situatë. M'vjen mirë. Secili i di vetë se si i nuk shikon edhe i menaxhon gjërat. Për ne e rëndësishme është që ju të gjithë të jeni mirë, shpirtërisht, emocionalisht, të fort. Është e rëndësishme që vë të shohim, ta shijoni këtë përvojë. Unë e di që ka ulje ngritje, e di që ka mërzi, është normale që të ketë. Se tillë është përvoja, por e rëndësishme është që të gjithë ju vërtet ta jetoni bukur, sepse është një nga përvojat më të veçanta, më unike që një person mund të përjetojë. Hyrja në shtëpinë Big Brother dhe qëndrimi 100 ditë përpara milionat e teleshikuesve që shohin realisht, se ju nuk mund besoni dhe e di që jeni shkëputur pak nga realiteti. Çdo veprim tuaj, çdo emocion tuaj, çdo qëndrim tuaj, çdo përshpërim tuaj është me të vërtetë absolutisht programi që ka vëmendjen maksimale. Jeni me sytë të gjithëve. Halleluja. Okej, dua të flas tani pak me Ilirin dhe do ta thras në dhomën e rrëfimit. E ja Ilir? Eja Ilir, tëftoj të ullesh dhe mos të hapësh atë dhuratën akuma, sepse duat të klas pak me ty për para që sa të hapësh dhuratën. Po i thuj a Fifit që duat a jetoni bukur këtë përvoj dhe duat të pyes ty se si po jeton ti deri tani, si po duke qëndrimi në shtëpi, si gjëndesh, emocionalisht, si e... Atëherë jashtë zakonisht mirë, është një eksperiencë që e doja, sepse nuk i qëllon gjdo kujtë të përjetojnë këtë lloj emocionesh, këtë lloj ndjesie. Qëllimi im këtu ishte që thjesht publiku të shikonte një Ilir ndryshe nga ajo që mund të ketë njohur më parë. Gjeja miq të mirë, tregoja kush isha. Këto ishin dhe janë qëllimet e mia. Krijoj sa më shumë harmoni. Dhe në fakt të gjithë ne kemi njohur ty si artist, kemi njohur Ilirin artist, dhe po njohim dhe nga dalë dhe Iliri njëri dhe gjithë sakrificat që ti ke bërë, gjithë historinë tënde, ti ke rëfyër në linjen tënde të jetës, të cilën në duat të ndaje dhe me shikuesit tani, e shojmë bashkë dhe e komentojmë pastaj. Lina në një shtëpi me qërpiq. Mbaj mend atë gjithë atë kujdesin që i mat kishte për shtëpin, për baçen. Nëna ime punonte në operë atëherë dhe ishte shumë e zënë në punë. Artiste merituar. Lindi vllai. Unë kërkova me shumë insistim. Sot i kësaj dite jemi dy balerinë që kemi vazhduar historinë e shtëpisë tonë. Edhe këtu jemi të kapur për dorë. Baleti është jeta ime. Tu filloj çdo gjë. Në 1991-shin, unë mbarova shkollën e baletit. Tu kam hyrë në opera në një krenari të jashtëzakonshme, se kisha realizuar veten dhe ëndrat e prindërve të mi. Dhe një ditë aty erdhi dhe një drejtor baleti nga teatri i Shkupit, Maqedoni, dhe shkoa një vit në Shkup. Me atë rokë që meri aty, në fund mujt, s'kisha asme në kokrë, një kokrëve. Shkoja në punë dhe shkon të lartë, këthe isha në shpi dhe qaja. Shkoja në punë dhe fitoja atë që ishte jeta ime. Shkoja në punë edhe gjeja njerës që nuk më begenisnin, të ata e vueja shumë, gjerë zagonisht shumë. 1992, 12 valzime,
pa një të shtu. Po që ndodhi ke këj programi? Na fritën për disa koncerte në bari. Në basi mbaruam atë turne, vendosa e mos kthehem në Shqipëri. Kjo që sigurisht një gjë shumë e bukur që unë vendosa tiki, po që një gjë komplet drastike që shkataroj anën psikologjiket një artisti që kushe ditë që priste nga bota jashme. Unë fleja në një fabrik që mendoja për një vit e gjysë dy. Punoja dhe në qatë kisha mundësi për të mbjetuar. Tu është programi imi parë televiziv që quaj La Corrida. Ky që programi imi parë si balerin profesionist në televizion italian të Kanali 5. Kush ka jetuar nga ne në Italinë këtë periudhë, e din shumë mirë që do të thotë thoje që është shqiptar. Nga Roma shkoha në Sicili, aty vendosa që të tap shkollën time. Në 2000 fillova dhe puna Domenica. Aty ndjeva veten tamam artist. Emanuela vjen po në këtë vit në Rom, një ëngjël, një... Kur vjen një shtoj zavale, kur vjen një fata që i thonë italianë. Kërcyja mi baciata. Edhe aty e ka pa e puta dhe që atë ditë se mi ndarë më kur. Lindja Emili më... ishte një gëzimi i jashtëzakonshëm. Nuk e besoja. Nuk mund të t'i thoj ajo punës që të rrinja shtëpi. Gjëja që më prek dhe më vret është që nuk e kam jetuar këtë periudhën e rritjes saj. Dhe pse kur kthehesha atë natë në shtëpi, Emili flente si për gjokësit tim. Kishim gjetur frymarrje. Emanuela gjithashtu ka qenë një super nën dhe ka rritur ashtu si unë më mirë se do kisha dashur. Duke sakrifikuar dhe karrierën e vetë se Emanuela kishte dhe ajo një jetë televizive shumë të rëndësishme. Kur njerëzit kanë besim tek mua është gjëja më e bukur që vlerësoj. Po bëra pikërisht ai që i dha zhgënjimin më të madh gruas time duke traktuar. Një periudhë shumë e vështirë për mua. Pata forcën, kurajon, gjeja vetë veten. Me lërë Zotin dhe vajzë. Ta dy persona, si Emili dhe Emanuela, kur unë kam qënë në dyshje, ta bëj, mos ta bëj, këtë super eksperiencë këtu të ju, më thamë, duhet qëkosh sepse ti e një person special, dhe fakti që Emanuela, sidomos, fakti që ajo më qonë në një shtëpi ku e din që do ketë super vajzat bukra e... dhe fakti që ajo ka akoma ka shumë besim dhe ndoshta dhe më shumë se më përpara kur më njohëm mua më bënd tjem njëri më i lundur janë shumë të rëndësishëm për mua, më shumë se vetë dhe 2021 dhe kjo është në dy një tre këndës shumë të bukur përsa i përket i dhe stime dhe i këtë nësot. Më fani se janë ftorë ca, po... Hej, djerë! E di që s'bëhet, po të rrjedhit hundët. Na pëlqen kështu i ftohur, si që je dhe me emocione si që je. Na pëlqen se të regojnë që je shumë njerëzore dhe që je shumë afër, afër të gjithve, afër publikut, afër nesh. Ilir, si mendon që të kanë parë familjarët e tu në mënyrë të veçantë, Manuela, gjatë këtyre ditëve në shtëpinë e Big Brother? Atëherë, sigurisht që ato jetojnë për të martën dhe për të premten. Këtë nuk kam asë një loj dyshimi dhe ndërrojnë që të më shojnë sa më shumë tjetë mundur. Nuk e dija kanë mundësin dhe shpresoj që ta kenë pasur mundësin të më shikojnë 24 orë në ditë. Sigurisht të topin ndjekin Dejlin të përdiqme. Kështë besoj që
janë krenar me mua, janë qetë, pavarësisht nga që thaj, që fol, pavarësisht nga titujt dhe emrat që ju vun diskutimit që pata, unë kam një grua super të zgjuar, që është super dashuruar e mua, dhe me të. Kurse përse për këtë vajzës, është të ngjëllim që e shikoj çdo natë para se të flej dhe zgjohem me të, kështu që kush ka fëmijë e kupton këtë gjë. Emili të ka dërguar një dhuratë. Të ka dërguar disa ditë më parë, po vllai madh ka vendosur që ti ta kesh mundësinë ta hapësh sonte. Të ftoj ta hapësh. Doni ta lexoj italisht apo ta përkthej direkt shqip? Nëse mundesh, do ishte bukur ta përktheni direkt në shqip. Atëherë do ta përkthej direkt shqip. Rom, 15 tetor 2021. Ciao papuki. Si je? Unë dhe nëna jemi mirë. Çdo gjë e bëjmë me vrap, me shumë nxitim. Shkolla shkon shumë mirë. Baleti shkon shumë mirë. Me fjalë çdo gjë vazhdon drejtimin e dur, edhe pse mungesa jote në shtëpi ndihet. Askush sa kështu klapa pas ka vënë Emil, së përkë jetë. Askush që nuk më pyet kush më qonë një mesaj. Me ndo babë që më mungon edhe japonesja jote. Sepse unë kur e puth në qafë, i bëj një vers, i bëj një diçka që asaj i pëlqen shumë. I bëj të gjën shumë. Edhe ajo e quan si japonesja të gjën. Ne të shikojmë në çdo puntat dhe të shikojmë edhe në direkt, edhe direkt. Në shkollë, gjatë pauzës mësimit, për të parë atë zgjimin tëndë, është pak e vështirë, po më duket, më ndjej që jam aty me ty. Sigurisht, ne nuk kuptojmë gjithë shka, por pothuaj se gjithë shka. Si që duke ti që kam futë Shqipes, edhe Big Brother pas ka përë një gjë super, super fantastike. Që ka po që i të më hapë fjallorin dhe mësot. Për pasaj të thotë janë prindrit, janë gjyshit që dhe vlaj, me fjallë që është në Itali, që në ndimojnë shumë që të të kuptojnë. Vazhdo kështu. E cënë tënde aty, sepse je i fort dhe sepse je një lider i vërtet. Neve na mungon, po do bëjmë tifo për ty. Ti je i qetë. Si, son tranquilo. Son tranquilo kando tu sei tranquilo, amore mio. E anche tu, koala. Ti bacio anche la mamma. E io bacio voi. Ti amo, tua Emily. Pjesë. Nesër do t'jetë ditëlindja ime, pa ty. Por me zorin e mbezur, do t'jetë si kur t'jesh këtu. Ti e gjithmo me mua shpirt. Se i kuago me. Ti amo anke jo tante. Të dua shumë. Shumë emocionuar se kjo letër.
Duket shumë e fort kjo lidhja që keni bashkë me Emilin, që keni bashkë me Manuelen, ju keni një familje shumë e bashkuar. Të thash, me fjalë, problemi i jetës time ka qenë që në një periudhë kur lindi Emili, unë isha jashtëzakonisht i ngarkuar me punë në gjithë Italinë. Dhe kam jetuar shumë pak atë rritjen e saj, atë gjë më të bukur kur një baba duhet jetë super prezent te jetët e para të fëmijës vetë. Emanuela sakrifikoi jashtëzakonisht shumë duke u bërë një nën e përkryer dhe sakrifikoi edhe karrierën e vetë. Dhe unë do t'jem mirëjohës për gjithë jetën për atë që ka bërë për vajzën time dhe është jetën tonë. Është mesa shumë i bukur kjo, eh? Ilir, do të ftoj të dalim bashkë në oborë. Okej. Eja. Mere me vete doratën. Mere hape më vonë, hape më vonë. Mi plotsoj gjitha kjo letra. Ti plotsoj letra, okej. Unë kam një gjithë vogël fundi, po ti si duash, dalim në oborë. Mirëmbrëma, sono molto contenta che sei venuta e ti ringrazio a nome di tutta la produzione per essere qua. Grazie. È solo che devo tradurre, non vorrei mai interrompere questo momento, però il pubblico deve anche sapere. A te Manuela Cardona Shpi per përshëndetur Ilirin dhe për të thënë atij që e shikon gjatë gjithë kohës bashkë me vajzën, kanë ndjekur rrugtimin e tij, është një rrugtim për cilin ato kanë qenë dakord, megjithatë i thotë që janë lënduar nga rrëfimet personale që ai ka bërë në lidhje me gjëra shumë personale për cilat Iliri ka folur, ju e dini, ai ka treguar dhe i kërkon që ai të vazhdoj të jetë aktiv në shtëpi dhe vazhdoj të shijoj këtë eksperiencë, por duke menduar që ndoshta edhe i lëndon duke treguar
le themi situata shumë personale të tjera, besoj e kupton se për çfarë po flet Emanuela, kujt i referohet, ë? Mund të flasësh me të, unë do vazhdoj të përkthej pak më vonë, nuk dua t'ju ndërpres, kështu që mund të flisni. No. Se ho raccontato qualcosa, se ho fatto qualcosa, è perché il cuore me l'ha detto di dirlo. Era uno sfogo, era un narrare un dolore che mi ha perseguitato per tanto tempo. Lo so. E tu lo sai questo. E se l'ho detto è veramente perché avevo bisogno di dirlo e di liberarmi completamente da questa cosa qua. Se ti ho fatto male, io credo che sia semplicemente, è semplicemente un susseguito di quello che è successo, ma senza più nessuna colpa, senza più nessun perché. L'ho fatto semplicemente perché mi volevo liberare io. Mi spiace molto. Però tu sai come sono fatto. Se ho nel cuore una cosa che lo devo sentire, io lo sento. Se ho nello stomaco una cosa che devo vomitare, lo devo tirare fuori. So. Ma lo vedo. Sai che testa ho? Aspetta, fammi finire. Sai che testa ho? E quanto è dura la mia testa. Riguardo gesti, parole, bim bum bam, queste cose qua. Non è proprio neanche un millesimo di quello che è stato espresso è vero. E io l'ho protetto questa cosa con tutto me stesso proprio perché pensavo soltanto a te ed Emily, che per quanto capite l'albanese o lo intuite o lo state studiando e questo mi fa molto piacere, potesse arrivare un messaggio sbagliato di una coppia che parla al vostro marito e alla bambina. Perciò questo proprio, se tu vedi 24H, tu vedi con chi sto io seduto. E io spero che tu vedi questo. Sì. Questo è. Però diciamo che, insomma, posso dire che magari il messaggio dalla testa ai piedi, ecco, te lo posso fare da Sabian, tanto è biondo uguale, no? Non cambia niente, giusto? Non ho ricevuto. No, hai proposto per domani, dico, Sabian, se mi ascolti. Sì, è venuta dall'Italia, la signora. Sì, do që ta rrëfesh vetë në Shqip, do ta rrëfesh vetë në Shqip për publiku në atë që i the Emanuelës, apo dhe? Do ta përkthej, shumë shkurt. Okej. I thash uroj që unë dhe jam shumë i kënaqur që ajo ka mundësinë të shikoj 24 orë programin, përveç premierës e tjerë, dhe që shikon me qinëri çfarë bëj, ku jam, çfarë flas. Një, e dyta, ajo e din përsa i përket kokës time se si jam unë i formuar dhe karakterit tim, dhe e din që unë atë që kam zemër e mbaj brënda meje, dhe atë që kam stomak dhe duhet ta vjell, duhet ta nxjerr patjetër. Kështu që përsa i përket faktit që unë i besova publikut një diçka kaq personale, ishte me të vërtet, i thash një diçka që unë kisha nevojë të lirohesha, ta bështyja jashtë vetes time, me të mirat dhe me dhimbjet që mund të më kishte shkaktuar si vetes time dhe si Emanuelës. Kështu që nuk ka pse ta marrë absolutisht për një diçka që doli nga muret e shtëpisë. Ajo e dinte se ku po më çonte, kështu që mund duhet të priste çdo gjë nga Iliri. Dhe po të kërkon? Në qoftë se don, dhe unë e di që Emanuela mua më don. Absolutisht. Se po ta dija që nuk më donte, unë nuk isha ardhur këtu. Dhe besoj që ardhja saj këtu ta ka treguar, është një tjetër provë dashurie, ëh. Po me masazhin për Benjadën çfarë do bën? Të kërkon mos t'ja bësh Benjadës masazhin nesër nga koka deri te këmbët, po Sabianit, do ta bësh ndrimin. Benjada è una ragazza che mi ha fatto passare queste due giornate in un modo abbastanza positivo. Va bene. È una ragazza. No,
però se posso dire, ma allora, fol, se tu Mirko Flasinga. No, perché se tu vedi un uomo che mi lecca la guancia, non penso che tu non fai nulla, sbaglio? È solo una questione di rispetto dei ruoli, punto, tutto qua. Poi tu divertiti, fate il tuo percorso, non voglio che tu qua stai, io un giorno, poi dopo la discussione dell'altra volta t'ho visto in un angolo, triste e mi è dispiaciuto, quindi non ti voglio vedere così, voglio vedere che ti diverti, però hai una moglie a casa che guarda e la guancia a mio marito non la lecca. Perdonami, no, tutto qua. Era soltanto un... No, non era, perché se lo fanno a me, tu ti arrabbi, o sbaglio? Sì, è vero. E quindi io non posso vedere una ragazza che ti sta a fianco, che anche per gioco o per scherzo o per quello che vuoi, non metto in dubbio nulla e so che qua si amplifica tutto, diventa tutto più complicato, che però ti lecca la guancia. Perché se lo fanno a me, tu ti arrabbi. E mi sono arrabbiata anch'io, molto. Atëherë për publikun, Manuela është mërzitur sepse ka patur një fragment ku duke bërë shaka Iliri me Benjaden. Benjada i ka lëpirë faqen Ilirit. Edhe është mërzitur sepse e ka parë këtë gjë. Manuela, per caso, vuoi parlare anche con Benjada, si come se... No, non, no. Non c'è, no, assolutamente no. Okay. No. Okay. Io sono qua per mio marito e basta. Ok, va bene. Grazie. Va bene. No, vi no. Lascio un po' da soli allora. Grazie. Allora. Emilia dov'è? Emilia a Roma. Con chi sta a Roma? Da Ross. Roberta Rossella. Roberta, sì. Sai come sta? Bene. Cresciuta? È uguale. Non sei fidanzata, sei tranquillo. Questo è importante. No, no. Senti, che dice? Bene, la scuola va bene, danza va bene. No, che dice di me? Io lo so che va bene. Ti segue, ti guarda tutti i giorni, ti guardiamo sempre. Cioè, abbiamo anche sul telefono la diretta H24, quindi ogni tanto anche lei a scuola si collega. Vede che dormi alle 10:30 di mattina, 11. Stai tranquilla. Mi raccomando. Super tranquilla devi stare. Super tranquilla. Te l'ho detto prima di partire. Lo so. Te lo dico adesso. Ci sono delle dinamiche. Ma certo, e il lungo cercarlo, Emanuele Aspetta. Molto. Sto baciando una ragazza dopo 2 settimane. Come 2 settimane? Un mese? Perché 2 settimane? Vabbè, un mese da quando sono arrivato a Tirana. E perché? Che hai baciato a Tirana prima? Banditi! Ma Arbana, lo sai come lo chiamo io? Come? Ciufo! Perché? Ma Dercuzzi Ciufo! Ah, Dercuzzi Ciufo! Valentina 2, se no. E c'è anche ciupo, ciupo, giumash, scona, scola, vascia, vascia. Questa... Perché io dormo tanto simpatica la mattina. La Manuela, Elira. Molto ciupo. Simpatica. Obama più o meno. Bene. Abbiamo 2 animali che amiamo, che io amo. Can Obama è il cane, perché è nero. Obama? È Obama. Ok, ok. È meraviglioso, sì, è un cane buonissimo, ecco perché io, a me piaceva Obama, ecco perché l'ho okay. chiamato Obama. È più Mino che è il gattino, ah, il gatto. Ah, più Mino il gatto. Okay. Emanuela, grazie sì. mille di essere grazie venuta per questa sorpresa. Grazie. Grazie ci per. Sì, ci serviva. Sì. Sì. Credo di sì, anche ai miei. Sì. Mi dai un po' di forza e coraggio, dai. Grazie. Il mirto è tutto footage brunda. Ciao Tufo. Grazie. Iliri në shtëpi, mbyllim lidhjen me shtëpi, se dua ta komentoj pak bashkë me Arbrin edhe me Balinën situatën e tyre. Arbër e pe, nuk ishte fort pozitive, Emanuela. Po, e ka të vështirë, sigurisht që e ka të vështirë, sepse asaj kanë ardhur mesazhet nga gjitha krahët, që shikohet çfarë thot burri, ka dashur, edhe ka drejt ta kishte brenda vetes, ajo
ka treguar një kurajë shumë të madhe. Edhe gjatë kësaj kohe po mendoja sa shumë rëndësi ka dhe Iliri duhet ta kuptoj shumë mirë se sa e rëndësishme është fjala më fal. Edhe sa e rëndësishme është dikush të të fali dhe nga krau tjetër nuk po lidh dot pikat, pse nuk e fali Semin? Domethënë pse nuk e fali, pse duhet ta zgjasë kaj shumë? Kur e di shumë mirë se çfarë do thotë falësh. Dhe zonja më duket më shumë kurajo që erdhi dhe sot edhe që vazhdon ta mbështesi, edhe pse ca gjëra që duan thënë, duan thënë. Valina, pa diskutim një grua, shumë e bukur, në çdo kuptim fjalës, edhe për mënyrën se si ajo mbështet bashkëshorten e saj. Ato që ajo tha ishin gjëra që ne në fakt i kemi vënë në dukje këtu. Që kur Iliri bëri atë rrëfimin, ngriti sa pikë pyetje, sepse ai vetë pranoi që kjo ishte një gjë që ata e kishin mbajtur dhe kishin vendosur ta mbanin për veten e tyre dhe veçanërisht larg vajzës. Dhe më duket egoiste nga ana e tij, që sakrifikoi këtë pjesë të tyren për lojën që po bën aty. Megjithatë nuk dua të gjykoj njerëz sepse në lojë dhe e kemi thënë shumë herë aty realitetet ndryshojnë, por gjithsesi kjo është një episod që ka ndodhur që në fillim në mos gaboj të lojës edhe është diçka që me të drejtë ajo ja vuri në dukje. Po edhe masazhet me Beniadën e lëpirjet e faqeve. Sigurisht. Mirë. Vetëm pas pak në këtë studio do të mri Arditi dhe do të zbulojmë së bashku nëse ai e ka një biletë kthimi apo jo. Qëndroni me ne, ka publicitet. Mos se sudanisë, mbase... Shalak vetë. Na, na. Mbase në ustimi. Në ustimi, Covid. Po. Vizo pacesko. Usti e, të vishtu në Tiranë. Ja. Vetëm, latë e poshë, me takëti, me aeroplan. Pa ty nuk është si eshtë. A ju pësoj në Itali, ku ju pësoj e në Tiran, lartë e posh me trafik? Më më rasaj thashe që dhe mu më shpëshi fare, ta më presë të shi. U, thashe, a përgë të haroj që e këto. U, më haroj, më në haroj që e Ti shpirto, shkova ti këtë kuzhina, më shoja se kuzhina, se ishe mirë aty ku isha. Ja, nisi kjo. Ja regulojëm të një miku Arditi. Shke me mua të ke shpirtin tim, po si pra. Ja, nuk meret me mua, ja. Po një lirë duhet pish qaj. Mleni ratë mua. Shila ka një qaj për kollën. Në ta bëj unë i lirë, direkt. Pas programit, sa ju të liron. Nuk e më duka që këpër qaj e bërë. Jemi në këtyre së bashku drejtë për sinëritin e ekranin e Top Channel, gati për të pritur në këtë studio të eliminuarin e kësaj nate Arditin. Ai do të vi këtu, do të hap biletën e ti, të shojmë nëse do të ketë një biletë këthimi apo jo për në shpinë e Big Brother, ndërkoj e presim një Duar Trokiti e fillimisht Arditin! Biletën tënde. Ka shpejt? Ka shpejt, sepse nëse ti ke një bilet këthimi, do të shkosh direkt në shpinë e Big Brother. Kështë që të ftoj të shkosh edhe njëherë aty ku isha. Më lejo të them që i bërë shumë e bukur. Faleminderit. Ta hap? Dojë dëtë, se është... Do këthejmë. Do këthejmë! Ullime! Këthejmë! Ka të dojtojtë! Ardje, ardje! Wow! E laj! E kështë e përnuar? E kishe menduar? Jo, se kishe menduar që ato është bate dikush që s'nivu. Wow! Fati të do, e? Zakonisht me dashur shumë, për sonte... Pak më shumë. Atëherë, si që je?
me këtë. Do shkosh sërish në shpinë e Big Brother, do t'i bësh surprizë. E disha do shkoj t'i bëj. Do rria t'i dera dhe them që do amë sonë. Wow! Gjithsesi vezën më thonë që duhet na dorëzosh për çështje. Se mbaj prapë për një herë tjetër. E, po sa ti nuk duhet dërguar. Po shiko, do t'ia tregosh, do ta nxjerrësh prapë jashtë. Okej, se unë duaj që ato ta shohin gjithsesi. Okej. Okej? Ja shumë e lumtur për ty. Edhe një herë. Faleminderit. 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 Shpresoj që jemi shumë bon. Shpresoj. A i kishte bindje që aty do të kishte një bilet kthimi. E kishte bindje, mendoj. E kishte bindje, domethënë sigur e ka ndier. E ka ndier. Po mua pëlqen zakonisht njerëzit që pëlqejnë, domethënë besojnë te fati i tyre, mendojnë pozitivisht. Po ai e kishte bindje që un kam bilet kthimi. I takonte aj shumë sa e donte. Donte Big Brother, ja ka shpërblyer fati. Motivimi aty ajo kisha bindje. S'kishe si se me ndonë ndryshe. S'kishe si me ndonë ndryshe, për njëri ajtë apasionuar vas ti formati. I vetëme që ka dalë në Big Brother 1 dhe 2 një kosisht. Super aktiv. Okej, mirë, me qënë se unë këtu kam intervjisa me teleminuarin, këtip që teleminuarit, okej, do t'i kalim të gjitha, shkëm të prova e javë, si të më soli lidhje me shpi. Yje, më dhe gjoni? Yje! Atëherë, ju lutem, qëndrojmë pak bashkë, ju lutem lëreni dhuratat për më vonë, qëndrojmë pak bashkë, sepse dua të flas pak me ju. Atëherë, Arditi është eliminuar sonte nga shtëpia Big Brother dhe dua t'ju marr nga një koment të gjithëve se çfarë mendoni se ka penalizuar. Pse publiku votoi për Arditin që ditë? Sheila. Nuk është se kam një mendim, Arbana. Nuk e se shpjegoj dot. Sen. Çfarë mund të ketë bërë gabim, çfarë nuk ka pëlqyer publikut nga ai? Se këtë momentin e fundit që ti ke përmendur, nuk është se kam qenë prezente dhe ta di çfarë ka ndodhur. Të ketë thyer ndonjë rregull, nuk e di. Nuk është se e prisja, edhe s'është se po mendoj diçka tani që Granit. Të them një arsye. Granit? Me thonë drejtën, prej fillimit pak ajo puna që gjithë banorët pak ju kemi hollë sipër. Edhe më ndeu kriju një farë abdyn për shtypje e keqe, po unë gjithmonë kam menuar që është djalë shumë i zgjut Arditi. Edhe më kam merr shumë keq që u largu. Okej. Okay. Se prit. Kledi? Unë me Arditin s'kam pas kaq shumë shkosi sa të tjerët, por me konë që kam pas, unë e kam kalu shumë shumë mirë. E di më, e di, unë po them, qëfar me ndonin që ka penalizuar? Sot të ju pyre se si keni kaluar me njëri tjetërin. Ta që publiku voton që Arditi të dalë jashtë. Juve një ide e keni se pse e ka votuar publiku, apo jo? Në base, si shta dhe Graniti, pra atë pjesën që u lujtë me Benjadin, ajo në base zgjati disa... E ka penalizuar edhe? Zgjati si shumë, dhe ajo në base ka qenë një pjesë. Okej, Donald, ti që mendon? Unë mendoj se nuk ishte tipi qëndrushëm. Kjo e ka penalizuar, ishte njëri që nuk i qëndron dhe një opinioni dhe në fund, bënte lojra që ishin të thjeshta për të evidentuar nga publiku jashtë. Kjo mendoj se ka... A i ka pas luft brunda, ka pas dhe luft jashtë. Okej. Simi? Po, këtë mendoj dhe unë. Pjesa e Benjadës edhe fakti që s'ka qëni qëndrueshëm të mendimet e gjërat që ka thënë. E kuptoj. Mirë. Fifi, të lutem, eja me mua, do shkëm dhe ku bashkë. Ku? Eja. Eja, dalim në koridor. Ka Arda? Kush? Arditja. A ka Arda? Ardhiti kishte një bilet kthimi, të cilën e ka në duar.
Shkojmë... Shkojmë se po të gjerim gabimet! Shkojmë në dhomën e ndënjes. Takove njëri jashtë? Ishte njërës? Borën. Ishte njërës? Jo. E kishte njërës? O se nga sa me jashtë, o shpini. Hec, more! Atëherë, Gjini, dashni si një bilet fimi, duat të pyes pak... Qivin pa e pash. Ilirin, Ilir, që mendon Ilir? Qivin, si shte jashtë! Ju lutë, Monika, Paloma, Ilir, që mendon Ilir? Jam shumë i knaqë realisht që pati këtë super fat. Unë mendoj që arbiti pasi kaloja dhe javën e parë ku egzaltimi e tjerë e tjerë i fjalëve na dëmtojnë qik atë harmoninë e veshit nga kjo, nga ana e qetësisë, por ardhi të shumë i zgjuar, ditë dëgjoj vërejtet, ditë pranoj këshillat, sigurisht ka një karakter të vetë, dhe realisht jam shumë i kënaqur që erdhe. Okej. Atëherë. Të qojmë tani një klip me provën javore, se dhe kjo është shumë rëndësishme, të mërni veshë se si ka shkuar prova jua javës, o zotë. A mund t'ju them që kemi qeshur pa fund me të situatat që ju janë krijuar. Shojmë disa nga momentet më të bura të provës javore, dhe pastaj zbulojmë vendimin e Big Brother për javën. Duke filluar nga ky moment, juve do t'jetoni në shtëpinë e Big Brother të veshur nga një bluzë vetë. Shërby këtyre ku isha atë? Ku isha? Rise ti ke qërë rahatë, ri mosu anko, mosu anko, mosu anko. Ti kemi përë zborë, Arbana. Atër, kam një komunikim nga vlaj mas. Për impenjimin, respektimin e regulave dhe mënyrën se si kanë luajtur, njëri nga qiftet, vlaj mas do t'i japë një dhuratë. Ata që kanë qënë më korekt dhe më të përpikt me lojen. Por përmbashtisht kësaj, për shkak të sjelljes jo korekte të pjesës më të madhe të lojtarve, vllai i madh ka vendosur që buxheti të jetë 10%. A, Indisha, ju ka përë! Do të pesim Maria! Bravo, bravo, bravo ju që e keni mytë! E keni mytë! Qifti që ka respektuar regulat dhe kanë qënë më korekt janë...
Ata do të kenë një surprizë në fund të spektaklit. Ariola dhe Kledi. E prisim. E prisim. Për Ariolin dhe Kledin ka një surprizë në fund. Faleminderit. Atëre, do t'ju prezantoj me provën e radhës. Ju ftoj të dalim në obor dhe t'ju tregoj pak se çfarë do të ndodh në ditët në vijim. A në rregull, Lali? A në rregull? Na gjon. Kena me sharro dru. A thashë do të kena një gjë tillë? Miel. Miel kemi shumë. Atëherë, ja te kemi së bashku. Na dëgjosh në raport. Ja tani do të rregullohet më njëherë. I shikoni materialet? Po. Shumë bukur. Do të duhet të ndërtoni një trap. Çka? Trap me lundru. Ata që nuk çajnë. Ne do duhet që të transportoni me këtë mjet nga njëra anë e pishinës në anën tjetër të gjitha produktet që janë aty. E thjesht. E thjesht? Shumë e thjesht. Po. Okej. Duhet, Arbana, duhet të çajë trapi apo jo? Ai poster. Po se më çajë të futur. Ore. Ore Donald. Unë e di që je euforik sonte, po, prit. Okej, detajet do t'ju atregoj vllai madh në ditët në vijim. Futemi brenda se keni për bërë dhe një gjë të fundit përpara sa të ndaheni sonte, ju lutem. Ushim e vjem pas keni. Ushim e pas keni. Mos po. Ushim e gjoka. Po të nëjë marrin ato. Marrë e përë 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 Në pas ka dikë fitë, se ishim se ishim të snakë. Jemi së bashku. Po, unë të më zi, të shopi herë. Atëherë, ja të kemi. Arbana një pa bukë. Dëgjo, unë nuk e di se si e keni menduar ju, po me thënë të drejtën, për të ngrënë këto kohë, keni ngrënë sa keni dashur. Po. E vërtet. Dhe cigare pini shumë. Gaj, pini shumë cigare, pini shumë cigare. Mirë është ta kufizoni pak numrin e cigareve. Ju bën shumë keq për shëndetin duani. Kur s'kena të ndonë të bëjnë. Veta duke i thënë, po s'më dëgjojnë. Nami, në ashtu është. Ato qëtëratat tonë, të hajtë po një yoga. Atër është momenti të zjedhim të preferuarin. Të preferuarin e shtëpisë Big Brother, të cilit ju i jepni këtë atribut, të qëni ti preferuari, që pastaj ka dhe imunitet. Keni në dhomën e ndënjes tabela dhe lapustila, do t'ju ftoj t'i merëni. Shko e ti marrë? Dhomën e ndënjes. Më falni, keni të dhoma i grimit, shko meri Donald, të dhoma i grimit. Do të votoni në mënyrë të pavarur, pa e parë njëri tjetri dhe pa e komunikuar me njëri. Meri të lutëm Donald, mjetet. Oke. Shpërndaj të lutëm, se cili merë nga një tabel dhe shënon fshehur azia, pa e partë të tjerët emrin e personit dhe mban të fshet. Emrin e të preferuarit në shtëpi. Arditi do t'jeti fundi që t'a bëj votimin, sepse nuk dije, nuk ishte parashikuar një tabel për të. Për të mira. Për të mira. Arditi do jeti fundit që do ta shkruaj. Hajde. Hajde. Për të mira. Për të mira. Hajde për të mira. Arditi, atë që jemi transparent, të lutem, ç'është dhoma e rrëfimit? Po. Shko të edhe ma rëfimit dhe më prita aty Ardit. Kush e nëzori biletën? Jo, s'ka gjë. A, nëzorët ju. Oke. Që du shkojnë, Dani? Të preferuar. Të preferuar. Vetëm një emër, ju lutan. Bajni pshehur azi tabelat. Vetëm një. Një.
Vetëm një emër, të preferuarin tuaj, që doni t'i jepni imunitet. Vetëm një emër. Jemi gati? Po. Të gjithë? Po. Të gjithë? Po. Të gjithë? Po. Të gjithë. Okej. Atëherë, nëse i keni shkruar të gjithë, mos shkruaj më. Benjada, shikoj që ke strolapsin në dorë. Ashtë. Kemi shkruar të gjithë. Okej. Atëherë, fillojmë dhe i lexojmë. Fifi. Monika. Granit. Fifi. Eci Motej. Lidi. Monika. Monika. Fifin. Paloma. Monika. Monika. Okej. Sabian. Iliri ka votuar për Sabianin, ndërsa Ariola ka votuar për Ilirin. Kledi, për Semin. Pra Semi ka votuar Kledin, ndërsa Benjada? Kledin. Kledin dhe Donaldi ka votuar Kledin. Edhe unë Ilirin. Dhe Sheila ka votuar Ilirin. Atëherë? Deri tani, ka 3 vota për Kledin, ka 2 vota për Fifin, ka 2 vota për Monikën, ka 2 vota për Ilirin, mos gaboj, ë? 3 për Ilirin? Ariola dhe Shil. Po, 3 Shil. A, 3 Ilirit, 3 Kledit, deri tani. Okej, do shkoj të marr dhe votën e Arditit. Ju lutem mundsoni lidhje me dhomën e rrëfimit. Ardit, më dëgjon? Orbana. Atëherë, kush është i preferuar yt në shtinë Big Brother? Iliri. Okej. Në rregull, të ftoj të kthesh. Ah, okej. Okay. Arbana. Okay. Po. E di që s'ka kohë televizive, po nuk e di nëse ka kaluar ora 12, se dua shumë që t'i uroj mbesës ditëlindje. Arbër ka kaluar ora 12? Po. Po, mund t'ja urosh. Katalea, edhe 100 të dua shumë. Okej, edhe 100 lekë sonda. Ardit. Po. Që t'jemi transparent. Të lutem, a e lën në dhomën e rrëfimit tani atë biletën? Po. Okej, okay, që ta marr dikush. E kishin vënë si kupa aty si çmimosa. Okej, okay, po që mos ngatrohemi, aman se duam të jemi super të rregull me gjitha. Faleminderit. Okej, okay, faleminderit, faleminderit, mund të kthesh. Ja të jemi. Atëherë ka votuar edhe Arditi dhe vota e Arditit ka vulosur rezultatin. Arditi nuk e di, po ishte një barazim votash midis Ilirit dhe Kledit. Trego për kë ke votuar ti Ardit? Sigurisht Ilirin. Dhe Iliri është i preferuar i brenda shtëpisë që ka imunitet. Përveç Ilirit, në këto çaste unë do të hap një televotim për të gjithë të tjerët. Votoni të preferuarin tuaj në shtëpinë Big Brother. Do të shohim se si do të votojë publiku deri të martën, cilët do të jenë të preferuarit e publikut dhe më pak të preferuarit do të jenë ata që do të luajnë me nominimin të martën. Por detajet do t'ju atregoj në takimin tonë të ardhshëm. Tani kam surprizën për Kledin dhe për Ariolën. E janë Kledi dhe Ariola me mua? Ku do shkosh? Ding katë. Ai do krim. E jeni me mua, e jeni me mua. Futemi te dhoma e surprizave. Ku? Surprizave. Do kam dark. Inshallah. Inshallah vinë ato tjerë se vetëm. Do e ndaj me miq. Po. Bravo. Mos ju trego atyre. Se kemi në surpriz tjetër se për të ndonjë gjithë. Ja te kemi Kledi dhe Ariola. Vetëm për ju. Kemi ushqim aziatik sonte. Shikoni sushi. Të preferuara të mia. Të preferuara të tua, prandaj kemi sjell, prandaj. Kemi sjell mjaftueshëm për shumë veta, po do të jeni ju që do të vendosni nëse do t'i nxirrni ndonjë pjatë nga ajo dhoma atyre andej. Asë dhe një, oke, okay, shiojeni për vete. Na që unë ju të dy. E rëndësishme është, të më duhet ju a them, që asnjë nga banorët e tjerë nuk mund të futet aty. Nëse ju doni, mund të çoni ndonjë ushqim aty ta nxirrni nga dera, po ata aty brenda jo, vetëm ju keni të drejtën të rini brenda. Okej? Okay? Okej. Okay. Vendosni ju, nëse doni të jepni gjë apo jo, nëse doni të çoni ndonjë koktejl apo jo.
Okej. Okej. Mirë. Ju qëndroni aty, më çoni lutem në shtëpi, ta shikoj se si po e përjetojnë këtë gjë pjesa tjetër e banorëve. Më lidhni pak me ta. Është normal që ka ndetur në një tripo. Ata duhen shumë mirë. A e pat ju, e pat? Bjani në i darë, të përgjë. Më shumë në mani të forë, së nësë ha. Ah, okej, ti Fifi e regullë, po e di qa ka Fifi, por vështë për të ngrënë, koktejle fantastike. Ej, okej, do dëmë. Do dëmë, sotë. Lejti dhe Ariola, do vendosin nëse du t'ju apim gjë për të ngrënë. Unë për momentin po ju përshëndes, duke ju uruar kaloni sa më bukur në ditët të vijimi, dhe ta kishë përri të martë në ardhshme. Natën e mirë, ju kushtor, tatën. Tatën. Arber, i liri voton Arditin për të dalë, për të quar nominim, falë. Arditi zgjedh i lirin për të dhënë imunitet. Për këtë kam vetëm një fjali, lideri është lider, do më thënë, ka gjithmonë diskutime për lideri, por lideri është lider. Ata e shikojnë një njëri si lider. Valit? Loja ka filluar mirë tani ushtruar, grupimet janë edhe preferencat janë ndarë, ushtrit janë ndarë. Shikojmë tani cila do jenë zhvillimet. Kuptohet, u kuptua që të martën që Iliri e kishte ushtrim pak më të shumë në numër. Më të shumë në numër. Hëmëll hajtë, zdiqë më thuash. Të të përë. Lider i kësaj shpije, ku shërë si pasëja? A do në do të votu për Iliri. Aha, Iliri, edhe lider që votuar për Iliri. Okej, mirë, nuk në mbeti gjithjetë të personte, besoj që kemi përjetuar shumë emocione, më shumë se të shumë të mbani. Dhe da kojnë nëse ishte martën, një më të amonit në një dy kanalit platformës digital, banorët 24 orë, 24, dhe nuk besoj që kam betur një ri për i pabër abonimin, po nëse kam betur në një pabër abonimin, bëjeni shpejt, sepse natë shpi ndodhë gjdo sekon nga një ngjarje. Bashk natën e mirë! Unë e kam të bashkë, po dua atë Lilian. Ose dua atë ngjyru. A e ke të barë? Po. A e ke lërgjë? Nuk e di lërgjë, po ma jipë se i thema sajtë unë e kam të barë. Si ndjesh? A tu ka shtu jetë? Po së rezikë së lakëte? Po në qikë. Më zhita me dy mërë. Më vjen keqë, po që... E kishte kuptuar të gjera ndryshë. E ka kuptuar të gjera ndryshë? Po. Po, e thash. Se në kuptuar e... Po edhe s'ka në i gjithë shpirë, se kur shef dë njërët, se është normale që t'ha mundësësh automatikisht e kam diqka? Njërët e që nuk ju njohën, si që tharë bana, për shumë mendojnë se juve keni diqka. Nuk e se ka në i afrimitet, ku shet di se qarë më mua, se për atë punë edhe kledi me, ku di unë, me mua është përqafu, me gjithë është përqafu. Shlidhe ka, gjithë e një përqafu me gjithë, është më te për ju që keni dy afshë njifën, jo ne që kemi 3 vjetë. Po normal, keni shëqëri tjetër, e kulton, po nga i që këtu është tjetër atmosferë, është Big Brother. Nese, nuk është nejgjë. Është normale që dhe kur rinë njërë zafë. Nese, rëndësika që... Okej, ua. Neve këtu harojmë gjithë dojë gjohë. Mama, o zëmërë. Hëtë mu i qikën të mëhë. Hajtë gëzuar njërë, gëzuar. Zëmërë, ime sëmë kështë e marë malë, o zëfë. Sa e mirë që është. A ës Ishe... Ua, pëllona ishe duke burgatit a ligjën për t'lindë. Po, ishte...